Mirëmëngjes, shikues të televizionit Istogu Channel, mirë se po takohemi kështu në programin e mëngjesit, ku në këtë ditë të bukur të fillimit të dhjetorit, pra jemi në datën 1 dhjetor, që është edhe muaj i fundit për këtë vit 2022. Do të jemi bashkë për gjatë 2 ore më shumë minutave si çdo herë. Me më të reja të fundi që ka ndodhur në Republikën e Kosovës, me shumë nga mendimet e juaja për çështjeve aktuale të cilat po ndodhin në vend, shumë përshëndetje, urime e çdo gjë që kemi sot në këtë ditë të bukur të vjetorit. Fillimisht do të jemi edhe me disa nga informacionet që ka ndodhur në 24 orëshin e fundit në vendin tonë, në rajon dhe në botë, dhe zhvillime që pritet të ndodhin gjatë këtyre ditëve. Por që sigurisht jemi bashkë, jo vetëm përmes ekraneve televizive, por gjithashtu edhe në Facebook, aty ku do të mund të shikoni gjitha programet që janë të drejtë për drejta, por gjithashtu edhe lajme të ndryshme të cilat të ndodhin gjatë orëve të fundit dhe çdo herë të konfirmuara. Në Facebook mund të bëni follow apo like faqen, mirë po juftoj që nga tani që të bëni edhe shpërndarje në programit, që të jemi sa më shumë në numër bashk në këtë program, ku mbledh qindra mira shqiptarë rreth botës, ku do që janë dhe ku do që gjenden, qoftë në Amerikë, në Zelandë të Re, në Australi, në Kanada, e shumë vendet të tjera, ku ka shqiptar e shumë ndjenje mirë kur të dish se ka shqiptar gjithandej. Mos flasim për Evropë, për shtetet evropiane që janë zemra e mërgjimtarve. Ju përshëndes të gjithve, duke ju uruar të keni muaj të mbar dhjetori, të keni mbarsi gjatë këti muaj, sigurisht është muaj i festave të fund vitit dhe i dekorimeve të ndryshme shumë qka tjetër, por dhash zoti që gjithë nga ju të keni shëndet të mirë dhe të keni pozitivitet e dashuri me familjet e juaja. Po fillojmë me informacionin e parë që ka të bëjmë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, ku për vendin tonë sot është paraparë që të mbajë mot i vranët me reshje të shiut dhe me temperaturat të ulta. Në viset malore, pritet të ketë edhe reshje të dëbore, sepse temperaturat në minimale po shkojnë nga minus 2 deri në 1 grad Celsius, e maksimalja ditës pritet të shkojt deri në 7 e 8 grad Celsius. Kjo është edhe parashikimi motit nga meteorologet, derisa kemi edhe informacionet të fundit të cilat ka ndodhur në Republikën e Kosovës. Kemi edhe vrasjen që u bëm brëm e që më të vërtet ishte një lajm i trisht për të gjithë ne që e pam, ku një 35 vjeqare është vrarë me nga, po dyshohe që është vrarë nga ish bashkëshorti i saj në oborrin e ginekologjisë në Prishtinë. Një informacion që vjen nga Ministria e Drejtësisë konfirmon se gruaja që u vra nga ish burri kishte kërkuar ndihmë nga organet e rendit edhe më parë. Sot, pra ditën e djeshme, rreth orës 18:00 para klinikës së ginekologjisë ka ndodhur një vrasje makabre. Dyshohet se ish burri ka vrarë gruan e tij shtatzën. E burimet mësojnë se 35 vjeçaria që u vra nga ish bashorti i saj është Hamide Magashi nga fshati Llogagji i Lipianit. Magashi nuk ishte pasur një jetë të qetë bashkëtorë kur edhe ishte detyruar të ndahet nga burri i saj. Nazdi Bala nga Ministria e Drejtësisë ka thënë se gruaja shtatzën e cila u vra këtë të mërkur kishte kërkuar ndihmë edhe më parë nga institucionet përkatëse. Bala tha se institucionet e sigurisë duhet të shtojnë përgjegjësinë dhe viktimave të dhunës që jepet përkraja e plotë. Ajo theksoi se lufta ndaj fenomenit të dhunës duhet të jetë e gjithë shoqërisë dhe të mos reduktohet vetëm në institucione. Për këtë rast kanë reaguar edhe krerët të shtetit nga Albin Kurti, kryeministër, Vjosa Osmani, presidente e të tjerët më radhë që sigurisht kanë pasur edhe shprehjen e keqardhjes sigurisht për këtë rast dhe që ftojnë organet e rendit që të mbahet edhe një mbledhje që sot do të mbahet nga Ministria e Drejtësisë për të shqyrtuar edhe masat e sigurisë.
Ndërkaq një lajm tjetër ka të bëjë me zyrën e kryeministrit që kaftuar zyrtarisht Nenad Rashiqin dhe ka konfirmuar për të gjithë qytetarët që Nenad Rashiq do të vijet në pozitën e ministrit për komunitetet dhe kthem. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka emëruar sot zotrin Nenad Rashiq, ministër për komunitetet dhe kthem në qeverinë e Republikës së Kosovës. Kryeministri Kurti e uroi zotin Rashiq për detyrën dhe përgjegjësitë e reja institucionale në Republikën e Kosovës, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Këtë digaster para pak javësh e drejton të Goran Rakic, kryetari listës serbe, e kjo parti vendosi që të largohej nga institucionet e Kosovës në shenjë revolte ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për çështjen e targave të automjeteve. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, Rashiq kishte kandiduar me partinë e tij, Partia Progresive Demokratike, që e kishte pasur edhe atë detyrë, por që tashme është edhe ministri i ri në këtë detyrë. E që pra ky është Nenad Rashiq. Kemi edhe një informacion tjetër që do të kemi sa i përket kryeministrit Kurti, i cili tha se nuk i frekësohet ndërhyrjes ushtarake të Serbisë në Kosovë, edhe pse nuk e përjashton këtë mundësi dhe shtoi se në atë rast rezistenca do të ishte e suksesshme dhe se ai mbështet NATO-n, SBA-n, BE. Ndryshe nga Kosova, i tha Kurti, në një të Bosnjë, Serbia do të llogariste në Rusin dhe në Kinën. A e gjithashtu tha se shumë general dhe zyrtar serb do të donin që Kosova të sulmohej. Kjo nuk do të thotë se ata nuk shpresojnë në rrethonat e reja në të ardhmen, kur nuk mund të sulmoj Serbia. E di mirë situatën si ka qenë para 20 viteve. Rezistenca jonë do të ishte suksesshme deri në atë rast, ka thënë kështu Kurti. A e gjithashtu tha se pak muaj para fillimit të konfliktit me Ukrahine, në shtator të vitit 2021, Ministri Mbrojtjes së Serbisë së bashku me ambasadorin rus kanë ardhur në kufirin e Kosovës ku kanë vizituar forcat serbe ushtarake në atë vend. Gjë që sigurisht është edhe një çështje për të cilën duhet të pasur kujdes edhe nga ana e qytetarëve dhe e udhëhecëve të shtetit të Kosovës. Numrat e telefonit Viber plus 33 43 55 56 57, ku mund të kontaktojmë së bashku në lidhje me temat aktuale të cilat kanë ndodhur në vend, dhe që sigurisht do të kemi edhe shumë informacione të cilat do të kemi gjatë kësaj periudhe të programit, por që është edhe një nga analistët të cilët të shohim shpesh në për studiot politike dhe në për studiot e debatike të vendit ton, është Milaim Zeka, që në lidhje me vrasjen e gruas 35 vjeçare në oborin e QKUK-s, ka kërkuar rikthimin e dënimit me vdekje. Ai ka thënë se këtë e aplikon edhe Japonia dhe duhet të zbatohet edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe Japonia ka dënimin me vdekje, kot vajtojmë për këtë vrasje kaq të rënd, kot qyrravemi, e vetmja zgjidhje për Kosovën dhe Shqiprinë është kthimi i dënimit me vdekje. Japonia ka, pse mos ta kemi edhe ne, ka shkruar Zeka kështu në Facebook. E pra kjo ngjarje e cila ka ndodhur në orën 18 ditën e djeshme, me të vërtet e ka tronditur të gjithë opinionin kosovar, qoftë nga krerët të shtetit e deri te qytetari më i thjeshtë që e ka dëgjuar këtë rast. Kurdo që kemi telefonatën e parë, do dëshiroja ta merrnim që të fillojmë edhe programin me domethënë me këtë temë se sa ka siguri në Kosovë dhe se cilat janë organet kompetente të cilat duhet ta bëjnë punën e tyre mas miri që të heqen edhe apo që të neutralizohen edhe këto ngjarje të rënda. Kujtojmë që nuk është një javë që është vrarë edhe një grua nga bashkëshorti i saj në një mënyrë tjetër makabre. Kujtojmë që ka edhe përdhunime të shumta të grave të cilat po ndodhin dhe që më të vërtet rastet të tilla në Kosovë mbeten vetëm sa për 3-4 ditë, edhe shuhen me një protest, edhe mbesin pastaj në fatin e gjyqësisë në Kosovë. Sa ju i besoni gjyqësisë në Kosovë, sa ju i besoni gjykatave, prokurorëve dhe proceseve të cilat ndodhen, dhe a mendoni se
puna kryesore e një qeveri duhet jetë çkapja e gjykatësve, prokurorëve nga jo e drejta që po i bëhet të gjithë atyre që bëjnë krime, nga ato më të lehtat deri te ato më të vështirat. Në një shoqëri demokratike të ndodhin kaq shumë raste, më të vërtet është e patolerueshme. E kemi fatkeqësisht shumë nga njerëzit që mbahen në burg për një 28 ditë, 30 ditë, 48 ditë apo sa qysh janë ato dënimet, edhe më pas lirohen liri, thuti ai seancë ka bo, ose ajo seancë ka bo, edhe kushdo kërkuin ama në fund. Duke ditur këto raste, a duhet të shtohen edhe dënimet. E kemi një rast të fundi që kur u vra një djalë i ri i dyshuari i cili ka bërë veprën penale u gjobet vetëm për 4 vjet burg. Edhe kjo është diçka, nuk e di, e patolerueshme. Lidhur me rastin e fundit, kanë reaguar kryeshtetëror shoqëria civile, ndërsa ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu ka paralajmëruar sot, ditë e ajte, në orën 8:30 që do të mblidhet grupi i ngushtë ndërministror me qëllim të raportimit për së afërmi për se cilin veprim institucional. Haxhiu ka shprehur ngushëllime familjarëve të viktimave, ndërsa kërkoi dënim meritor për autorin. Alo, përshëndetje, kënde kemi në linje? Alo. Alo, po dëgjon? Alo. Po, Farije Pela këtu, përshëndetje. Farije, përshëndetje edhe për juve. Dukesh, se pari ju shprehi ngushëllime familjarëve të viktimës që kanë ndodhur mbrëm. Mm-hmm. Këtu nuk ka as pak drejtësi në Kosovë. Sepse qysh po menon shumë, drejtësi, shumë grafë ku bin viktim e burrave. Po ka shumë... Urna? Po, urna? Po, vazhdo, vazhdo, Farije. Po ka shumë raste, nuk është i vetmi rast këtu. Mm-hmm. Drejtësi nuk ka as pak. I marrin në burg edhe i lëshojnë 3-4 vjetë e i lëshojnë me një herë. Qëfar e drejtë është këtu? Gratë gjithmonë po pësojnë, leqe gratë, po edhe femija po bjen viktime prindve. E këtu duhet me kanë një drejtësi mjaft e ashpër, që të ketë burg për jetëshëm, ose me vdekje. Për parë anë të ishën kjo Enver Hoxha, kërë e kanë mytë një njërë dikush, e kanë shi edhe atë gjallin, dhe i me gjithë ta, pse e ka bo atë krim. Po, sa ma pak të kemi ilustrime të rasteve të cilat ka ndodhur, Farijet, flasim vetëm për çështjet institucionale që sa duhet të jenë ata të përgjegjshëm për këto veprime dhe sa duhet të merren seriozisht me sigurinë e qytetarëve në vendin tonë. Po, organet kompetente duhet me kanë të merren me këtë, me këto punë edhe institucionet. Qeveria me bë një ligj ekstra për ta të ketë kamera në çdo vend. Deshën pak a shumë se çfarë po ndodh në gjithë këto vrasje. Me kon luftë, katastrofë e li njerëzit të pafajshme me vdekë. Të merë është. Qeveria e kanë përporan, e kanë bë atë specialin, po nuk kanë ditë, ai vetë ka aprovu ata PDK-ja edhe vetë ka ra pri, thoqin të. Se ka mendov diçka ma shumë, ma mirë që bëhet e drejta për Kosovën, ama krejt e kundër ta ka ndodh. Po, a ka ndërtuar institucionet të cilat udhëheqen nga kjo qeveri? Jo, as pak. Së dhe këtu për drejtate është ajo Albulena Haxhiu. Po. Nuk e di, asgjë s'po merret me këtë aspekt. Asgjë. Shumë po kanë njoftësi të madhe. Mm-hmm. Njerëzit edhe po dalin. Po vrahen, sa po dënojnë për vdekje, prapë po del rigjykimi i tjetër, e pe kthejnë ma pak vite. A është kjo një vazhdimësi e gjyqësore që është instaluar që 23 vite në vend?
Po, shumë e vërtet është. Është instaluar kjo dhe nuk ka ligjë, nuk ka shtek, nuk ka asgjë. Se pak a shumë të kesh pas ligjë, të kesh pas drejtësi, të shkon shteti si duhet, i kishin ndalu këtu vrasje makabër. Qëpar ka pas ajo faj shtatë zane, të prit me u bon nën, që është titulli ma i bukur njët, mos me përjetu këta një ditë para lindjes. A ka gjo ma vdekje, ma pështirë për familjarë që i kalon pas, sa jo tash ma nuk din asgjë. As fëmija s'ka mujtë me jetu kër ka vdekja jo. Pran spitalit, askush nuk u konë aty afer për me ndalua diqka të me bokit makabër, katastrofale. Shumë për bimë viktim femnat shqiptare, si të masë në Kosovë. Se në shtetet jashme, nëse e bën një form të tilë, e dënojnë 10 vjetë, 15, 20, 25 në varet që shtetë dënojnë, plus ja prishin letrat nëse është në Zvicër ose në Gjermani, e këpejnë për në Kosovë, ma aj nuk ka vend në atë vend. Se aj është një kriminel. Për qëshë, a me ndonë aj person që është i lindur nga një femër shqiptare, edhe nëna e vetë është femër, motra është femër, vajza është femër e dikujt, për pse me botë të tilë, kur nuk me ndonë për bashkëshorëtën tëne, duhet më mendu një herë me si dorën zemë. Po, sigurisht problemi është i thellë, Faria, nuk do të ndalemi, nuk do të ndalemi të rasti konkret. Ju thashë edhe Majer, nuk do ndalim me ilustrim të rasti konkret, do ndalim me te organet kompetentit të cilat duhet të reflektojnë në rastet të tila, e që sigurisht që duhet ketë edhe shkarkime të gjitha tyre që janë një halk e gjër e këtyne veprimeve kaq tulta të cilat pëndodhin. Po shohim vazhdimsi, nuk dënohen sa duhet, nuk ka dënime të cilat duhet të jenë pikrisht për rastet kaq të rona që duhet jenë edhe dënime të rona. Edhe jo veç mu dënu sa për sy e faqe dhe më dalë për i burgut. Pa marë parasysh, me dashje, pa dashje, kur të meret jeta e një personi, dënimi duhet jetë i prirë, spaku, mas pari, 4 vjetë, pas taj nëse ki faj, nëse s'ki faj, ato ta një shkojnë të të shtu. Duhet jemë kujdeshë. Edhe shumë është pak 4 vjetë. Në 10, 20 nuk është mirë me liru fare nga burgu, se ta prapë, kur po janë gjithë lidhën zëngjirë, organën, kompetente, e po ka njëftësi, si në qeverisi, gjithë dëkon, aty për lirojnë, e për ata tjertë përbojnë vrasje, hajtë se 3-4 vjetë nuk është asë gjami majtë në burgë, po duhet 10-15 vjetë, 30, me dënu me vdekje, për qëfar arsye me amor jetën, një gjinie ma dë bukur, femërore, me mja do andrat e jetës. Kjo është makabër, është turpë për një shqiptartë. Apo e shef, asë ndërkomtartë nuk në animoj njëve kërë shohin që bëjmë këto gjërat e tila. Ju lutë në... Faimderi shumë Farie nëse kjo dhe diqka përfondurë. Ju përshëndesë, kalon njësa ma mirë dhe uroj djallit tim flamurit, 26 vjetorin e lindjes, e post lëmëdurin e botës, në qdo hap të jetës. O, sa mirë pas kem ditë lindje? Po, falim derit. Hajde urime Farie, urime e gzime. Me stopin. E pas djallit me jetë gjatë. Falim derit shumë, dhe gjithëtut, kalon bukur, je e paparë. Faleminderit shumë. Mirë unë dëgjoshim, çdo të mirë. Kalofsh mirë edhe ti. Para se të shkojmë te pyetja, unë po ata me qëllim si t'ja e filloj programit, mirë po që s'em pas ka dal pak prej mendje. Unë personalisht unë Ardita, me krejt zemrën tam, du me ja uru ditë lindjen, bukurie plakicit, një grua që unë do të kem model të një gruja të fort për të sa të jemë gjallë mi këtok. Me të vërtet e du shumë edhe është njona prej grave që më kam su shumë që ka nga jeta.
Urime bukurie plakiqe, urime ditlindja mikzofsh e arreqsh të 100-at e kalofsh 100-shin, me shëndet, me pozitivitet, me jetë mirë që e ki, me plot, nipa, mesa, djem, vajzen e përshëndes shumë, edhe krejt familjen tonë dhe plakiqe dhe njerës që ty dojnë shumë, unë i përshëndes të gjitha ta. Nuk e di, nuk ka fjallë që muj me përshkru sa shumë du me ta uru ditlindjen, por te e din edhe mjenë mas mire sa duhen e ty. Faleminderit shumë për çdo gjë. Urime pra bukuries, i themi për ditlindjen e saj. Do të vazhdoj me telefonatat, sigurisht edhe krejt stafit ta urojnë bukurie, dhe fëmijët e mi që dojnë shumë edhe krejt familja. Alo, përshëndetje, yeah. Kënde kemi në linje? Përshëndetje dhe tyoj, Ardita. Përshëndetje, Shukriret Kociri. Si jesët? Vëllaj, me të ndrejtin, mërzit shumë jam, nuk jam mirë, bashkë pejt gjehit, hiq, nuk jam mirë. Pse? Po kjo rasti që ka ndodhë jasaj 35 vjeqares, ajo kështë e qenë bashkëshvetarja jem. Do më thonë e fshatit ku kom lindu ndë, me të ndrejtin, na ka prej krejt botën, krejt botën shqiptare, edhe ty edhe ata që nuk e ka njoft, e për ndryshë une e kum pas bas shatare, bab e bab gjysh ja kum njoft. Bab gjysh i sajna ka qenë rëjtar i ara, o kon invalid i komës, edhe ka tuni e kanë bas bohe, të ishin palare, edhe rëjtar i arave. E baba i sana o konë, edhe ajo konë punëtor, o konë i urtë, o konë ka pas fillu e me punu e baba i saj ka pas mëri e din një farë i dare, shumë të mirë, me gjithë në shatin temë nuk ka fukara. Dhe shmet vërtet, ajo rrjedhë ke pe një familje të mirë, me të ndrejten këtë raste i shala që ka ndodhë, dje kur më mos ndodhë, vesh pasha zotin, pëndodhin bre Ardita, pëndodhin raste. Rast pas raste, Shukri, rast pas raste, a duhet si pas te me jep dëreqe ministre drejtësi, sepse nuk përshojmë asë një reflektim nga i digaser. Qërë Ardita, gjitho pun ka rrugdalje, shumë gjana mund me u regulluet. Që para sa ditë, mrena javës, dhe me thonë edhe tjetëri burë e myti i gruen me shaki që e myti. Edhe këtë ashtë nuk e ka myti veç gruen, për e ka myti fëmijën... Po, Shukripedin, vazhdojte institucionet. Pra, ligji duhet mu forcue. Këso rast, duhet të ne me varje, po nuk... Nuk mujnë me bo, nashta nuk pohët kë pile me vdek i bre, për i denoj njerëzit ka 15 vjetë, 20 vjetë, 18 vjetë, mas një kohë e shkurë që shpon dëgjoj unë e valla e këshin shu, pëse? I smut pe i menve, a tjetërin e këshin shu, valla pëse? I smut pe i kanë të jenë një smun jetë ranë, e kanë qënë shvital, pe i shvitalit anë në shpe. A për dëgjohmi? Po. E, po për çka, qysh, sepse, shumisa për këtyne vrasësve, këta ishin kriminella, pasunika, të cilët punojnë me drogë, trafikojnë drogë, kanë pasunit madhe, edhe që po ndodhë këme e keqe, që po thuë e rasë mas rasti, po, se pëbojnë krimin, pëpagujnë me avokat, me prokuror, me gjyqtar, edhe, e kjo ndodhë. Lash zotit tash, Albulena, Albini, Vjosa, edhe dyqysh me Amerikë, me bashkëpunu, me përforcuë ligjin. Qa pëndodhë kjo? Une, si mas mendimi tam, këto raste pëndodhin sepse shumice e gjyqtarve edhe të prokurorve jënë të vendosën ato vendet gjyqësore, ligjore jënë nga klani i pranto. Na edhe i këna ndegju për mes përgjimeve. Qështë i ka thona i nëse s'pia për me e një emnin, ki me ponu për njësit filonve, po së kom konkuru, ha, një mërë konkura, po së kom atë profesion, që, së kom atë profesion, haj, shefave t'ka saktu. Ardita, njeri që mos t'jenë profesionist për zdo vend punës, ati nuk ka mirë, ku s'ka me pas mirësi. Dhe tash, duhet
une si mas mendimit, ta sa të bëhet vetingu, edhe po flikte që ka mosh përshpejtue punë e vetingut. Du të përshkarkue disa prokurorë dhe gjyqtarë që ka në pranto, se kretë nuk jenë të këshi. Edhe më e mnue, që ku përshamu dhe një më befasue, një dita që ndëgjohat lajmin, ajo Donika i ka e mnue në për vend, në për ambasada, kretë njerëzit që nuk jenë dhe të vendosë, nuk jenë në politikë, po këtë përfeqinisa, këtë që jeste, që meritojnë, e jo së kur gjallë jasë e në vlora, du moshtë, mështë i numëroj emna, se ka lidhje në gjeshmeri, po flasmi për ligje, po flasmi për që po ndodhin, që ka po ndodhin. Në më thonë, në gjdo vend punës, si do mos vendet kyqe, si mos jenë njerëzit profesionista, shteti veç, jo që i stagnon, po veç sharon të e poshtë. Edhe njëherë, dhashë zoti, Kryesia Kosovës, këtë qeveri, me i shkarkuet disa prokuror edhe gjyqtar që nuk punojnë për shtet, që s'punojnë me ligjë, e me jemnue prokuror dhe gjyqtar të cilët janë. Që kur ai rasti i Ferizajt, ai Krivaqa, të banë Krivaqa edhe unaj 18 vjeqarë me shoku në vetë, e kanë masakrue, e këshin masakrue, se na këna ndigju për mësë televizion që e këshin thyrë shumë gjymtyrë trupore. O, Shukri, mas mi ilustra rastet, mas i ilustra në televizion të lutem. Se, a kena temen për krime? Po e kemi temen, po s'kem nevoj mi ilustru, aq në detajet lutem, vazhdo me tjetërin që ka po do më thonë. Po mirë, Adita, a mirë për shemull, ku janë gjyqtarë, ku kanë qenë gjyqtarë të prokurorët, 36 akte akuza kriminali kishë pas, da dhe në Krivaqa e nuk o denuë. Ta e ka thonë prokurori i atirati. A u shkarku ndë një prokuror? Ndë një gjyqtar? A u shkarku? Jo. A u shkarku? Jo. Që një vetë akoma nuk është shkarku asë një. Edhe në rastin e djeshëm në fjallë. Prap janë organet gjyqësore të cilat kanë dështuar në këtë problemë. Sepse, viktima edhe më parë kështë pasur paraqitje në polici të rastit për burrin e saj. Por kërkur së morë me ta, e kanë liru në procedur të regullt. Dhe pse Ministria Drejtësis, përkasish Ministria Albulena Agjiu, nuk merë personalisht më rastin edhe më shku se cilin nga gjyqtare që kanë qenë në atë rast mi shkarku. Mi shkarku nga puna, plus mi dënu. Ardhita, të shumë mirë e laborove. Momentin që është liru në procedur të regullt, a i ka vazhdu me të njëjtën formë. Kush ka faj? Qata gjyqtarë, qata që kanë qenë në qatë rasë specifik. Qata janë vrasë në ditë e vërtit. Rashti gjej që ka ndodhë, që e ka vra i gruen. E vërtit që ajo e kishte paracit rastin, kishte pas probleme me burë, e kishte paracit policit. Të shumë mirë e thëtë. Po tash bot për pytje, e ka ditë këtë rast Albulena jo, po tash as Albini, as Vjosa, as Albulena smujna milion fajtor, po tash Albulena duhet me një qukit dhe për kriminalet që ta polit që e kanë ditë, apo në të gjomi? Po. Ata polit që e kanë ditë këtë rast e nuk e kanë përshosh, nuk e kanë që kanë posgajle, ata polit jo veç me u shkarkuë, po du të me u denuë. Po, falimderit shumë Shukri, falimderit shumë për telefonatën. Edhe njëherë, pra, edhe fundit, me poshtë njeri, 36 akte akuza kriminale, mos më denue, që to kanë shilë pasoja, krime, dhashë zoti, tashë të tje, me undruhe disa prokuror, disa gjyqtar, e mos më ndodhë këtë raste, i shala kur më nuk dodhën këtë raste. Po, falimderit shumë Shukri, shumë falimderit nga ju. E shumë me Shukrim, vazhdoj me linjen tjetër, do t'i kemi ma të shkurta linjat se pëmbojnë, vazhdimisht po e thëmë këto, po nuk pëmojmë i shkurtu, sepse dyqysh pëmdoket mos respekt me jau dhe gju fjallin dhe në fund. Po kisha kërku për i gjithë se cilit nga ju që e merë një linjen, t'jeni sa ma konkreta dhe të mos zgjerohemi në mënyrë që t'ju japim hapsir sa ma shumë telefonuzve me shprej mendimin e tyre. E po ka edhe shumë tri që nuk e din e curin e thirjeve, se duhet me provu non-stop, duhet me provu ndoshta me ka 500 herë, 1000 herë për me marë linjen, e pas taj po na ankohen se nuk po na hap një linjen. Pra e di se është një farë
telefonusit të cilët janë të rregullt e din se si shkon procedura me morlinjen që duhet vazhdimisht më thirr. E ju kisha bo lutje edhe juve trive që jeni, vazhdimisht të telefononi edhe sigurisht që do të kapni linjen. Është shumë e vështirë ku i ki janë gati 20 vet, 30 vet për një herë të mundu me mor linjen. Por që ja vlen, sepse po dojmë me ndëgju mendimin tuaj personal që e keni rreth ngjarjeve të cila po ndodhin në vendin tonë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje dhe juve, Wilson Kula lajmërohet nga Gjermania. Ju përshëndes për zemërsisht të gjithë sa jeni dhe ju uroj një fillim të mbar të këti muaj në këtë fund vit. Uroj e dëshiroj nga zemra që ky vit për fund vitit jetë sa më e mirë e fillimi jetë edhe më e mirë. O, të lungoja, Wilson, inshallah. Ku je se si e do kënej pari që sa dit, që sa javë? Pasha jetën, më ka morë molli mjavë një zonë edhe ju, po isha përshim dola pak me bo një vizit në Zvicër të motra në Bazel, ne ta pak atje, ta në kalova në Kosovë, e u ktheva me 22-tin, po ishte moti për mëra ka tje bukur, po 2 dit pa u këthuj 3, e ra shi u bon njësa vërshime, atëra i ka prap në Zvicër një 2 dit, pas ta i kalohu në Gjermani, e atje kisha jo më zafir, jo familje, aty si kisha atë qëtësin, si do të me pas pak koncentrimin, nuk më isha edhe delësha më shok, jo lu isha e qështu, dhe më thonë, nuk më isha mund dhe lidhë, kur se si, më kisha morë mollë, më thonë drejtë. Mirë, mirë, që e mirë, pas e kalu mirë këtë ditë. Gjete mira, falimderit. Pak ndryshim ambiente. Vincent, që ka me ndonë, sa ka sigurin Kosovë edhe, sa ka ndështu organet e drejtësis në funksionalizimin e tyre për ta kryer punën si duhet? Për zote më thëmë drejt tash për në lidhëm pak me këtë rasin që ndëgjova, pra më prej ku shumë zamër dhe në shpirt, dhe ju kisha shprej në ngushëllime për zemërsisht më të thella, e më të sinqerta, familjës e të ndjerit, të gjithë nga gjitha anët ka i ka opë, se ishte një rast shumë i prekshëm makabër, do më thonë, më të redoshtën, më thonë drejtën, tash në qovë se filloj me folë rreth këtyre, si më thonë, ligjeve, na mujnë më thonë që nga pas lufta, më të reme janë shumë rajt e krimit, kriminalitetit, korupcionit, manipulimit, mës perspektimit të ligjit. Ashtë fakt që e ka marë që një kuat shkurt, Albini, mirë po, nuk mund të thua është që ej mërëna një kuat shumë shkurt ka mujt të ta qka pështetin dhe t'i fut në dorë të gjitha strukturat e shtetit, ashtu si duhet, e do më dhënë i duhet edhe pak kohë dhe e sa ti merë të gjitha strukturë dhe frajnë duhet të veta se në ato komuna ku nuk sënën partija ti do më dhënë ati janë disa strukturat tjera, ne e dim se si ka ndohë shumë rase edhe para kësaje ka ndohë dhe kanë më ndohë, po këtu ndikojnë edhe shumë gjana ma mërë menja, si më thonë, në Kosovë nuk ka është qërënjos akoma ajo kultura e patriarkatit. Apo këpëton, do më thonë, asë nuk janë shkollua në stilin modern, apo, si më thonë, në ligjën e barabarsis dhe të njajtësis, se edhe femra është një njëri ashtu si kurse moshtë dhe du të akje dhe të akzoj drejtën dhe lirin e barabart, njërët barabart ashtu si kur një moshkullë. Se një grua e huaj është botër e dikujt, ashtu si kurse botër e jeme që është grua e dikujt. Na, edhe nëse e krasoj me kohën e kanunit, gruja kanë thonë, gjaku është i tjetër kujt, kurse trupi është i ytit. Dhe më thonë, qovë se që e vajzë, ka marrë me pëlqim, është martu në emër të dashurisë, be kalua jetën, është e jotja për deri sa ajo ka dashuri dhe ndjenja për ty. Vazhdojmë, Vincent, të institucionet, nuk po du më nërë të raportet, të mëgjarja të apo, unë po du me shqyrtu punën e institucioneve, sa ju besoni në institucionet e Kosovës, sa ju besoni në gjyqësorin e Kosovës, kush ka faj, dhe që dy vite kemi atë shumë gjarja, a duhet ministre e drejtësisë të jabë dorëheqje, sepse nuk po funksionon asgjë si që është dashur dhe si që duhet të funksionoj në një shtet demokratik që jemi të jetu. Për zotët, tash me folë drejt, ka delë shpirti kë problem, edhe këto dokuri kanë egzistu që në kohë gjatë, nuk do më thonë që këto kanë linë dhe janë kryu, brëna këse për ju dhe kohërë, prej si e kanë marë këta, se si kur t'ishte kenë mirë, para se me hinë këta në poshtet dhe janë të ndohë këto dokuri, kështë me thonë njëri u se këta janë fajtorë,
dhe duhet të jep ndërheqje edhe sigurinë ashtu si mendojmë ne, nuk mund ta kesh kur se në njëri që është pak edhe me probleme mendore, ai mund të bëjë krim në çfarë do sistemi, në çfarë do ligji, në çfarë do shteti. Mirë po, shteti duhet të ketë ligjet e qarta, të drejta dhe të zbatoj pa dallim a kit njofshëm asë kesin njerëzit parë si pe bojnë krimin, pe bojnë analizën për para kohë, po i gjojnë njerëzit, ka hi parja në beleg, po i shkelin organet gjukatat dhe prokurorët, lanët po i mojnë sirtarë, se unë kam pas rast gosua për një problem, për shambull thjesht për drejten që takon ty, 12 vjet i ka zgjot gjyqi vllaut, do më thonë, si kur mos kishte pare me njeka, i s'kishte mujt me arriti aty, unë i kam nimu, edhe ku erë puna mas 12 vjetë, do më thonë, ta len lënda në plakat lënda. Mirë po këtu tash, nuk muj me thonë unë e krejtë, si qeveria ka në fajnë, si nuk e ka në atë fajnë, si këtë fajnë ka të trashëguar, këto problemi ka trashëgura nga par, ti të këto qeverit pararenës e tyre. Tash, kjo e ka morë, do më thonë, i duhet pa kohë dhe kohë që të vendosë strukturat në bukur, si duhet dhe të funksionoj ligji. Ato që ka ndodhë, mund të ndodhën edhe në të ardhme, si kur që ka ndodhë, po të denohen me merit ashtu si meriton me një list merituar edhe për ta matur mirë atë ligjë nga njerëz profesionist edhe kësha pos dhe shirë që këtu gjykatës janë bëjë ta keni një video dhe ta kryoj një komision që ti verifikojnë a janë gjykuar ashtu si duhet e jo fut para aty në dokumentacion që në burg, që tjetër kun në shtetet përëndimit edhe rajnë kishe dulë për i burgët, su kur ja bajshin sistemi Jugoslavë për para, kur e vrojshin e shqiptar, shkob në qëshin atje në mërgjem, e në qëshin formal, kurse shqiptarët ja zishin një mërën edhe jetën. Unë së kisha më thonë që Albune në Agjiu duhet të jetë dorëheqje, po unë kisha më thonë që kjo gjykatë që është, momentalisht, ta verifikoj këtë problem edhe ta dënoj ashtu si e mëriton ai person, pa mërë parësysh cili do që tjetë edhe mundet me kënë dikush, do të dëshkot me ligje adekuate edhe të praktikohet dënimi ti njërë të drejt, e jo të bëhë dalime, manipulime, korupcion me para, se këto punë vazhdojnë edhe më tutje. Ka posë përdonime, ka posë bërë. Faleminderit shumë për telefonatën, të urojë të gjithë. Ju përshëndes për zemërsisht edhe të fola baciluart e gjithve, ju përshëndes të gjithë gjusit me emër, për emër të gjithve. Zoti ju rujt të gjithëve sa jeni edhe kudo e kado që jeni. Zoti ju rujt edhe i shprehim gjithëmi me familjes së të ndjerit. Ciao ciao. Faleminderit shumë. E është Albulena Agjë, ministra e drejtësisë që sot ka dalë para mediave pas mbledhjes që e kanë pasur dhe ka thënë se do të ketë shkarkime dhe dorëheqje pas vrasjes së gruas së zonës Oborrit në ginekologjisë. Në momentin që do të verifikohet dëshmi institucioni Hallka që ka dështuar, personi përgjegjës do të jap dorëheqje. Të gjithë ne do të jemi në pozicionet që mbajmë, kemi përgjegjësinë përputhje me legjislacionin në fuqi. Kompetencat janë të ndara, por ju garantoj që nëse shohim që ka dështu dikush, do të ketë dërheqje, do të ketë shkarkim, nëse shohim. Po të përshanë, moj ministre, rastin e ki konkret, por ta keni parasysh që edhe në rastet e kaluare janë kërkuar dërheqje dhe shkarkimet, por ka dështuar prokuroria. As një dërheqje, as një shkarkim, dhe kjo neglijenës po inkurajon kriminalet vrasit, tha ajo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, respekt shumë për juve. Faleminderit shumë, kush na përshëndet? Edhe dëgjues tuaj, jam pe Llopi, një veteran i arsimit Nazim Ukilli. Nazim, si jeni, si po kaloni? Mirë, mirë, nderuar më shumë, faleminderit shumë, po që ky rast na ka. Jo që ky, po rastet përditshme, unë si shkurt, se nuk kam qef mja morë kohën, me i treguhe që më ka ndodhe, që bëhet për mua, po gjendjen aktuale që fare kemi. Ishte një thonje vjetër se ku nuk ka shtetë, dhe ma unë ku s'ka siguri edhe shëndetësi, aty nuk jetohet. Ne tash nuk do të merëmi shumë me prëntën, por i kaluen 2 vjetë që populli unë gretë në komë kunder tyne edhe e përmbysi prëntën, e tash jemi në pritje prej ndërruamit Albin Kurti. Unë i besej shumë Albinit, por me staf që e ko edhe me kitë sjelje që po e bëndaj Kosovës, unë nuk po shra që po ndryshën të shka për të mirë. Spori që ka u kënë e ko në zero. Oshtë edhe ma keqë se sa kanë qenë që ka u kënë gjatë bombardimeve. Thëtë po e
fuqizoj shteti me pare, lejti pare të shteti, po meru me popull. Tash sa ma shpejt, qa ta gjukac, qa ta prokurur, se tash palezohet në për media, kjo vojza pas ka raportua për dit. E nuk o veç kjo vojz, po që e këtu në lab të një ngërdës, vjetë kanë dhës ashtu, e kanë quë rostin për dje, një estret e ka gjuë me pishtu e le, një estret e ka më të krejtë që ka morë ku kush ndurë. Edhe tash, une edhe të kjo jam shumë pesimist, se nuk kanë njerëz që punën, nuk kanë njerëz taftë ofër veti që merët me ndryshim. Rrugova ma ishte rrugov, 47% i fitek e këj 51-52, por ishalla që thënë më me ishalla nuk shkën, se edhe këtë rast për të tregoj vitet e 70-ta, një mësue si ka pa bëjt 2000, në blotës atje në mësuarek, me njëherë shteti, ata i ka qua dhe i ka ekzekutue. E këtu asë Abdërheqe Kërkosh, asë Albulen, se mi aprek ati shukris Albulen në një vjen, së kur me qitu i të volë syve, po së në të bëhas të kërgjo, i shalla që dhe zëti në kanë dërë, edhe fillën dhe i sen dhe kënë njëri sa së kësë sen, të bëhë gjonë nuk është heqë. Për shëndes shumë, falem dhe shumë të malerostin. Ajde, kalof shmire, Nazim Ukelli në përshëndesim. Ajde, do të një. Kemi dhe telefonate në radhës që do të amorim. Alo, përshëndetje, kuj do t'i themi? Alo, po dëgjohem. Alo. Po, përshëndetje. Përshëndetje në Zhmedin, me France. Në Zhmedin si jeni, si po galoni? Mirë, faleminderit. Cili është mendimi juaj? Sa ka sigurinë Kosovë dhe sa kanë dështuar organet e drejtësisë në vendin tonë? Duke i përfshirë gjykatat, prokurorët e krejt tjertë me radhë. Në mas pojtë do të me dorë me vetë dikon shtete, zhvillu me më di qka është siguria, se na nuk dim qka është siguria. Po presim tash me liberalizimin e vizave. A liberalizimin e vizave, o po së kona flete pende, pinë shkojnë, liberalizimin e vizave, i këmë thoshe shefit, purë e tanë pra 3 mujë dite, në cilin vetë ka më ndodhë liberalizimin e vizave. Po. Po presëm të në vetë. Kush me ndonë se është ajo holka që pëndodhin, ka që shumë raste e kriminalet po përfundojnë në liri? Jo në burg. Se leku bo liqë të na. Liqë nuk kohë. Nuk përlip kërkush drejtësi, nuk përlip kërkush sigurit qytetarit, asë në zonësit, asë të thmisë, asë grove, asë burrave. Se nuk kemi lidhja është e dëptë. Po veç vazhdo e apë mendimin se shumë mirë po dëgjosh. Mendimi jam është kë. Gjdo qeveri që u konë, edhe kjo e sëtë, jenë konë 0 për siguri. 0. Nuk kanë ditë qka është siguria, veç kanë ditë qka është, kanë punu qeveri të pora, kanë zhvillu i kanë bodë zhvillime. Për ka siguria, asë tuk e kanë posë kur në parlament, në seonsë tuk e mojtë parlament për siguri. E kjo heqë, se tashti këta veç për lypim, tashti jenë hinë fushot apet. Së kona pra dy vjetë, tashti jenë fushot, e siguri nuk ka, këta për lypim tashtë gota, e nuk për lypim siguri, nuk për lypim ekonomi, nuk për lypim drejtësi, po për lypim shtremësi. E me shtremësi veç përshkojnë anë humneje. Po, pandeje shumë, falender shumë për mendimin tuaj, kjo është mendimi juaj. Ministrja drejtësisë pejsuat e kjo më konë shqiptore, gjak shqiptore ishje kishje tërheqe, që ka që. Po, falender shumë, ishi me në Zhmedinin, shkojme telefonatën në radhës, jeni pak më arsyshëm mendime që i keni lutëm, sepse nuk po flasim veç sa përfësy e faqe, po dojme jep një mendim që ka edhe përmbajtje brenda ti, edhe jo veç që ashtu që shtë. Hajde, kalojmë të linja. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Edhe për juve, kush na përshëndet? Fadili. Fadil, si jeni, si po galoni? Mirë, buko, ju si jeni? Mirë, faleminderit. Fadil, sa ti mendojnë se ka siguri në Kosovë dhe cila është ajo arsyeja kryesore pse po ndodhin gjithë këto raste? Ku qëndron gabimi, a është
tani që nuk po merr me institucionet e gjyqësorit, apo ndoshta kjo është një vazhdimsi që është krijuar vite e vite me radh në propozita të cilat mbajnë njerëzit kompetent. Faleminderit shumë për pyetjen dhe për mundësinë që na e dha me u prezantue. Mas pari, ju shprej ngushëllime kësaj familje dhe gjitha tjera që kanë duhet të raste prekse në të vërtet. Dhem shme shumë, po qëka ti bëjsh, po ndodhin. Po. Problemet janë shumë ta, jeresh në Kosovë kanë dështu halka, duke fillu prej arsimit, si mos kish arsim të edukum, ku që ndronë arsimit, pare do kote, po jo, po jipët. Këto shijit, se nëse në shkolla tërë në akademi tërë dalin jurista të panumërt, edhe nuk e japin me të vërtet atë që janë betu edhe që duhet me dhonë, nuk di që ka të thëmë ma shumë. E, sa i përket, a do të jetë ministrja dorheqe, apo jo, si kur ti kish pas kompetencat, ministrja ti shkarkoj gjyqtar dhe prokuror, dhe gjdo kon, ose o kon gjithsesi, është dashtë jetë dorheqe. Mi po, ne e dim gjithë që me leqë nuk guzën mu përzi, janë punkte ndame. Pa. Legislacioni është ndame. Pa. Edhe unë me ndaj edhe është në 100% që ministja s'ka kur par kompetenca, aty në peshofmi, ata bëjnë që partë dojnë. Gjëkast, prokuror, ta e janë qënë veti. Mjerisht, janë shumë keqë. Nëse jeni të më dëgju, se këmë do këtë nga lidhja. Po nëse jeni të më dëgju, po, gjyqësori është fajtuar për gjithë qa dhe prokurorët, gjithat mira se nuk ju dëgjoj ma, kalon i bukur, falje për mundësin që ma dhatë nëse jeni të më dëgju. Po për të dëgju jemi, asë për të dëgjën tja? Shikusi nuk po dëgjën ma shumë, fajnderi shumë për mendimin që e dhe, shkojmë me linjen tjetër që e kemi duke pritur në radhë. Alo, përshëndetje. A ke ndalë atë linjë? Alo, po dëgjojmë. Alo, mirë dita. Edhe për juve. Mirë dita, zonë Ardita. Unë duke që e këni marë një temë sot, diçka që diqme, po ju takon juve. E ma duhet mu përgjesh në ton që më ndonë. Pse e çuditshme? Pse e konsideroni si të çuditshme? Po e çuditshme është se ju nuk jeni prokuror. Ngjarja nuk dihet. Për shka është fjala. Edhe e dyta, pse e kritikojmë na gjyqësinë e Kosovës? Gjyqësinë, më falë. Ministrën e gjyqësisë. Sepse është ministre e drejtësisë. Politika nuk ka drejt mu me intervenue në gjykatën e Kosovës. Deri sa nuk ka liqë. E, tashti, për du me ardhë me të dhurasje, nuk është e mirë iqë. Iqë nuk është e mirë. Po, desha me thonë, që ju si televizion, dhe na si publik, nuk duhet me kritikuar diçka në familje, me ndërhyrë në familjen e njerëzve, se nuk ka kur një fatë dhanje deri mas 15 ora që 12 ore që kanë një gjatë. Suleiman, fillimisht, ti mi bone do pytje edhe mu referove mua personalisht televizionit. Fillimisht, ne nuk jem duke folur për ngjarjen konkrete. Ne jem duke folur për një fenomen i cili po ndodh në shoqërinë tonë. Dhe çdo fenomen që ndodh në shoqërinë tonë, ne si televizion dhe gjitha televizionin ma mërmenja duhet ta kem prioritet që të jenë edhe të kenë emisione speciale që të vetëdijsohet shoqëria. Të jemi të sinqertë. Nuk po flasim për rastin konkret, po flasim për rastet dhe për fenomenin që po ndodh në shoqërinë tonë. Zonja Ardita, të ne
Në Kosovë, sepse, si kur të kishin reagu prokurorët dhe gjyqtarët, pikërisht në rastin e fundit, viktima nuk ish me pas. Po ai faqizliu që e ka kry veprën, ai kish me qenë burg. Zoni Ardita, më falë, po të thomë e njerë. Ne, si shqiptar, kur nuk ka ndohë para disa viteve një gjanë tjilë. E kemi hup respektin. E sidomos, gjinia femrore e ka hup respektin familjar. Du të di se mas 20 vite nuk vritet gruja. Me falë që po thonë këtë fjarë, nuk është ndërë. Po, njeri ju është shumë i dobet. Ka shumë raste. Nuk mujmë na me intervenuet tashti edhe me thonë që njeri e ka mytë gruën, po ka pas diçka për para, zoni Ardita. Nuk është lehtë me ngre gishtë me mytë gruën, kusht jetë, një mizë është shtirë me mytë, e le remoni njeri. Po, e kush është faj? A është faj ligji që nuk është respektuar dhe ata të cilët e kanë thyrë ligjin më erët janë liruar? Faj është global. Faj është që nuk ka shtet. Po. Nuk jem të të dëgjua. Nuk të dëgjua. Po, unë tash po foli, nuk e ndëgjova pyetjen, po unë po thamë, qka ne shqiptarët mbas luftës kanë ndryshue mentaliteti, sidomos, nga gjinia femrora janë shumë dëpti. Unë jenë me një shtetë demokratika, Po shihet që në pyetje është morali më të shkurti. Shkurt e trup. Unë e si Sulejman Bejaziu po thëmë që femra shqiptare e kanë ndryshue shumë mentalitetin në anën negative, jo pozitive. Po ta thëmë si motër. S'po du me vërdim atë. Faleminderit shumë, tung, ja ka lëvsh mirë. Ishim me Sulejmanin, shkojmë me telefonatat të radhës. Gjykata themelore në Ferizaj ka konfirmuar se gruaja Shtatzë në vrarë mbrëmë në QKUK kishtë urdhër mbrojtje. Si pas njoftimit të gjykatës, urdhër i mbrojtjes ishte në fuqi deri në muajin mars të vitit 2023. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju, Ardita, Musa këtu. Edhe për juve përshëndetje, Musa, si e një ajni mirë? Mirë. Si e komentojnë gjithë këto që pëndodhin, Musa, sa është duke u cënuar siguria e grave fillimisht dhe pastaj e gjithë shoqërisë në vendin tonë dhe cilat janë ato mangësit të cilat po hasim gjdoherë në për institucionet përkatëse legislative në vendin? Ardita, kjo është një rast shumë i dhimbshëm, ngushëllim në familjes, dhe është zoti që tjetë rasti i funit i këtij lloji se mu vra një femën edhe ato 7 zonë, kjo të shqiptarët nuk ka ndodhë kurvë. I ka ndra femënat, ka ndodhë se shkaku, ka lujt mes njëri, që apo dijone, ama 7 zonë me vra femën, kjo, Allah, po, njëmë, dashta me thonë që na nuk jemi ata që ja bojmë gjyqin, na nuk jemi ata që i dim shkacet për çka ka orderi aty, po kush ka dështu këtu? Sigurisht nuk doj me drejtu programin dhe përgjigjen tuaj pikrish në rastin e mbrëmshëm. Doj me drejtu programin në dështimin e institucioneve të Kosovës. Pa nuk bom një politizu, bre Ardita, sepse pi politizojnë. Ky është rasti dhemshëm që s'ka lidhje me politikë, po pi politizojnë.
Hajde po duka me dhon dorheqje ministra, për çka me dhon dorheqje ministra? Për çka? Vjen pyetja. Komplet gjyqësori dhe prokuroria janë fajtore për gjendjen cilën e kemi në drejtësi, sepse janë të korruptuam. Deri sa ne e kemi një njëri si që është Besnik Berisha, një matrapaz edhe një tregtar i liris që e blenë lirin me pare, tu ndërmjetësun mes prokurori gjykoci edhe të pandehurit, për që ata jemi qëtu ku jemi dhe për që ata ndodhin këto sene, sepse për njerëzit jënë të shfrydzuat që atë farë vakumi që është në gjyqësinë e Kosovës. Për blenë me pare një farë njëre. Deri sa zbohet vetingu, që ishtu e kemi, s'kemi që me bo. Po, fajnë matë voglin e ka si dëmë ministrija. Nuk ka faj aty, kur kush nuk i ka thonë ati në që dilveraj ato. Po shkoqet për çka ka orë deri që aty, që të nga pa i ditë shkoqet në smunëm as me folë, po funit nuk jemi as kompetent me folë për këtë punë. As një si jemi kompetent me folë për këtë punë. Absolutisht. Qka të nga vjen në menë, dikush thumi, dikush pëtkonit, si shtët një fjallë populore. Po, për jemi kompetent dhe si qytetarë kem të drejtën të shprejmë se sa besojmë në urbanet... Jemi shqetsum, pikrisht, jemi shqetsum me gjendën cilën ndodhemi edhe ndodhët shteti jonë. Unë e thashe dhe njëre, gjyqësia, prokuroria, qili gjyqësor, këta jënë faj kryesor, sepse nuk ka dënime, ama dënimet fort, ama jo dhëmë. Na këtë flasëm këtu. Pa u kryu vetingu edhe herë, po thëmë, është e këtë. Ju përshëndes Ardita, mështë ju marku, dhe të flasën edhe tjertë, ju rëj një ditë mirë, e do të hakes. Edhe një pytje, Musa Jeti, kjo kapje e gjyqësorit, a është diçka e re, apo është diçka që po në përcjell tashë sa vite, do më thonë, është e instaluar një frym aqe dëbë që po shkojnë me njoftësie, me sene, me këto farpumve, sa akoma nuk po mujmë nasi qytetarë mu vedisu edhe më dalë dikush prej neve mi thonë stop më këtyne. Sepse përderisa qytetarët nuk vedisohen edhe atyne në tjerve ja u kona vëlla. Ardita disa kanë qef me thonë që kjo ndodhë që dy vjetë e knenej se për para i kemi pasë shumë mirë. Po ju kujtohet kur ngritën shqecime, na i ullën pagat, edhe kur i kanë pasë pagat e mëlaja, ka pasë vrasje, ka pasë korupcion, ka pasë hajni tona. Tash kur ja nali që mu jodhon para njerëzve që s'punojnë, tash apet pi kritikojnë këta. Dije që kjo është në përqilë këtë gjatë, se diktena i sonë, kryet, gjykatëve, jënë vendurës, njerëzit, une nuk kom konkuru, shko mërë ti aty, kush pëtë veta ke konkuru ajo, për që ata jemi orë që tu ku jemi. Po, më falni, ju rëj një ditë mirë, për shëndetje, miku të në Daud Hakes, e shërim, sa ma të shpetë. Fajmë një shumë, kalofsh mirë. Është Ministria e Drejtësisë që po shkëpus këtë informacion se çfarë të drejta ka. Në përputhje me kushtetutën dhe ligjet, ushtron funksione dhe ka në kompetencë hartimin dhe ndjekjen e politikave, përgatitjen e akteve ligjore dhe nënligjore, si dhe ushtrimin e shërbimeve të nevojshme në lidhur me sistemin gjyqësor, sistemin e ekzekutimit të vendimeve penale civile, sistemin e shërbimeve të lira juridiko-profesionale, bashkëpunimin ndërkombëtar në fushën civile dhe penale, fushat e tjera të drejtësisë dhe të kompetencës së saj si pas ligjit, si dhe bashkërendimin, harmonizimin dhe reformimin e legislacionit shqiptar në tërsi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, bashkimi në telefon. Hajde, bashkim, qysh je? Përshëndes stafin të gjithë, Qka kime nga thonë bashkem për siguri në vendin tonë, në Kosovë? Për Kosovë, si qka, mas pori dëshiron në lënë që ngushtlime për atë motrën
për atë aja mund për ka motra gjithkuj shqiptarve, neve, ngushtinje për familjartë e sajna, kështu që e ka të rënditër këjtë kërejtë Kosovën, jo vëshke Kosovën, po këjtë botën. Kush si pas te janë fajtore që pëndodhin raset të tila të shumëta në vendin tonë? Po, që qa, në vakt, o këndovët me pru një leqë në Kosovë dhe në parlament më votu qaj leqë, kështu që bone krime, për shambull, bone akt, jo të mirë, akt mizor, për shambull, me vrallë grunë, ose me bo gjona tjera, e meritove dënimin, du të më hangër dënimin, ose ka dhe nëryshe, se me gjyshtare, me sene, a i mu për shambull, me kështë përdur, ja jep dokumenta, ja shtin 500 erën dokumenta, i meri të hjekte o tinza, ishtin gjep, edhe shtu ja jep një dënim shumë të vogël, edhe qitosht, pa kajdusia e gjyshtarve edhe korupcioni. Që në qësë është veni me demokraci edhe me leqë, nuk ka gjyshtarë që mundet me dalë jashtë ligje për shemëll me vëpru nanën e kundërt ndaj kështi që ka bo për shemëll keq në familje ose në gru ose ku ta dhjune. Kështu që qëse mundet, qëse ligje bëhet ligje me kështut me të plot, atëhere gjithë shka kishë me konë në regull, po në vakt që rritor të unë nuk ka menu heq, që dëndodhë në shumë raste, është të, qështë me thonë, skomja, fukaralloki, gjelozia për shambull, ose ka lidhën shumë punkës të shumë, qështë me thonë, jashtë me familje e ku ta dijune, po nuk është edhe hjeshme, për shumë se armikët, tash nësat po flaskeq, armikët i knoqet vë zemra të një për njëve shqiptare që ka pëndodhe në maspore në familje, për shumë dhe që pak ja këna po shkive, nga ka bo shkije tash edhe nga në në vjeti më hongën të vrakur. Pa, lutëm keni kujdes në gjuhën që e përdojni. Falinderit shumë për telefonatën. Tëm. Ishim me bashkimin, shkojmë me telefonatën në radhës. Mos u zgjeroni bre, mos u zgjeroni në senë që hitë së përdojmë i diskutu. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje me vëngjesi. Ardita, për shëndetje për ty, për gjithë teleshikus, për gjithë shqiptarët. A në sadiku prej minenit. A, mirë që u dëgjove qëtarë se isë këtu dëgju. A ke thirë program, avne? Po, tash program. A, mirë shumë. Avne, të një është mendimi juaj për pytjen që e kemi të vënë. Ashtë instaluar një farloj fryme jo e mirë në për këto organet gjytësore në vendin tonë, që sa e sa vite që vazhdojnë të jenë të njëta dhe akoma nuk dëllen me një zgjidhje një qeveria dhe ata kryesore që duhet me pas zgjidhjen për këto organet që të funksionalizojnë, që të funksionojnë pa interesat të veta të cilat i kanë. Ardita, unë i kumë sigjeru edhe për para ishë qeveritartë, po edhe kam prit edhe nga kje qeverime, gjese edhe nuk jam për krasë e kësoj qeverie, po kam prit ose kam menduar në që se nuk punën një drejtim tjetër, për shemë në prurjen e njojev, apo ku e dione zhvillimit ekonomik, apo diçka tjetër, kam prit këto bashkë këtë aspekt me punu ma shumë. Se Kosova është kja i mungon Kosovës, dhe me thonë, trenimet psikologjik, se në policit tona, për shemën, shëndetësit tona, kem shumë pak psikolog.
Se në gjithë se një femra, apo një vajz, apo pa marë pasysh, një thmi, shkon edhe denoncën, dika në polici, e merë në pytje një polet tjetëri, a banë që kushke, ja, ben janë një erë këtu, që di foli për burra, apo për grue, edhe më baron me atë. Po këtu i raste, do të me pas gjdo shkollë, gjdo polici, do të me pas psikolog, edhe me marë, sinqeresht, edhe me marë në pytje, me ditë, për çka është rasti, jo vetëm shkele shka. Këto do të Ministria e Shëndetësijës me punu ma shumë, me gjithse u banën 2 muaj, dërë me thonë skemas Ministrë Shëndetësijës, jim pa Ministrë, dërë me thonë, do të me trenu ma shumë psikolog, do të me po ma shumë psikolog, na vina prej një e kohë që kem qenë shtetë, pe një kohë të izolum, pe një kohë të luftë të zvim, kem njerëzi shumë traumatizum, dërë me thonë, neve na vynë ma shumë trenime psikologjike, dërë me thonë, me marë edhe me në që se një ex person apo personi, është pak nervoz, ka të i traumat e veta, do të mu trenu. Ne përshemë në që se dikanë, thujnë, o, oh, ai, po shkoj këti psikologi, thujnë, i shtranu, nuk është e vërtet. I vynë ndim, edhe në kitë rrugë, dërë me thonë, kështu, në këtu i drejtime, mujna mi nalë këtu i vrasje, me gjithë se nuk mund të nalën 100%, po jo, mero absolut. Numri ma pak. Se ne jemi është dhimbshme, është dhimbshme kur vrasësit kanë pasur edhe me erët lënd në për prokurori dhe janë liruar në janë liruar, domethënë pa asnjë në mënyrë të rregullt nga akuzat. Edhe kjo është diçka që po e vrem shumë në shoqërinë tonë edhe direkt pastaj po i adresohet dështimit të institucionit. Po kjo është, se institucionet janë fajtorë, se që se një rast... Se ka gjdo kun botë, zoti më s'na për ta, por... Normal, po në shtetet përndimore, që se dikush dhe nënëson... Kur ndodhe të tila, më të vërtet janë shumë të dhimshme, sepse në këtë rast ka dështu organi kompetent që është dashtë mu morë me rastin. Lutem, këto është se organi kompetent nuk kem gjenë, dhe në me thonë, trejnun psikolog, për me marë kitë, dërë me thonë, kitë gjithëse kitë vejpër, me thonë, edhe me shqërtu mirë, jo, pa marë, është një policë i rrugës baki, a e merë në pytja, a e din për komunikacion, a e nuk din për psikologi, a e ka për i me sinqerisht, a e femën që të denoncu burën e vetë, a e ka për i me, apo të bo hajgara, ku e di që i thoi një fjallë populore, po e merë një policë i rrugës, apo një policë ku e di unë e kufitar në pytje, që s'ka lidhje. Për këtu i raste duhet mu vequ, dërë me thonë mu konë polici ekstra për kësi raste, edhe kur denoncën dikush, aj me marrat person edhe me lezu edhe me marrë seriosisht atë punë, edhe me këqyrë me peshu, se ku është halli. Jo, ku e dio në një polici që në ashtë e banë aj punën shumë të mirë, po e banë për ti diçka tjetër, aj nuk është psikologë. Aty, këtu i dohet, këtu institucionet shtetërore të unat me punu në kitë drejtim. Edhe këtu atë unë mungu neve, forcimi shtetit bëhet kështu, jo vetëm forcimi shtetit me fol, me kritiku tjertë, me ofendu tjertë, mi thonë tjertë s'kan ditë, na dim, po s'dim, na dim, dohet me punu. Nuk është një bugjet i madhë që kushtën, dohet me investu pak ma shumë, dhe me thonë psikologi, me qitë, me treniru, djemë tri, vojza treja, psikolog me bo ma shumë, shtetëror, neutral, pa i ato s'du një përkos asë një partijë, se ato vetë psikologia, dhe me thonë e jepë në konë neutral, edhe mi shustu këtë i punë ma mirë, jo për hotër se jam i kësoj partije, ai polici që ku e dion është punën në ndrim të nautës. A ka faj pak edhe ndërgjensimi i qytetarve që nuk është turp nëse denoncën rastin e prokurori? Dhunën jo, që ndodhë në familje. Sepse jo, ka shumë gratë të heshtura të cilat nuk e kanë guximin qytetar që ta mbrojnë vetën e tyre. Po, për atë arsye unë edhe po tham se ne qytetarët e Kosovës... E ashtë më pak që këtë ndjesi fatkeqësisht ja ka nëpër pikrisht
organet kompetente. Lutë, për atë arsye se nuk janë dot. Shkon rasti po, duke u vazhduar, nuk merret kurrë seriozisht me të, edhe kjo ka bërë që ndoshta edhe nëse ke guximin qytetar me paraqit një rast në polici, ti thun, hajtë se ata s'ma bojnë dert. Ashtu është, lutë, për atë arsye. Kështë instalu një farë politike e keqe. Po kjo unë kam dëgju raste, për shembull, kër ka denuncu një femën, ose aty kanë bërë shaka, aty ajgare policia, ka thonë, e, mo kjo është fjallë në dytëra, a këtë, kjo është, nuk banë, dërë me thonë, për atë arsye, vynë, dikush i trenirun, i shkollun profesionalisht, si psikolog apo si psikologe, edhe me morë vetë atë punë, edhe me bindë atë person, edhe me forcu, mi thonë që unë jam në anën tonë, treguhet vërtetën, edhe psikologi është për atë punë, edhe mi forcu këtu i sene. Faleminderit shumë Avni për telefonatën. Të uroj një ditë mirë, i respektu në gjithë të mirë, për gjithë shqiptarë, anë e mbonë botën. Faleminderit shumë. Ishim me Avni Sadikun, shkojmë me telefonatën e radhës që do ta kemi në këto momente. Isha duke e lexuar edhe një postim të kryeministrit Albin Kurti që e ka bërë para një 20 minutave. Marrëveshja gjentëllmene me dhunuesit familjar, kështu e ka titulluar. Kosova i ka më pak se 10.000 polic e më shumë se 300.000 familje. Dhuna në familjen e Kosovë është më e përhapur se sa që e paramendojnë dhe pranojmë çdo njeri prej nesh. Dhunë ndaj grave dhe dhunë ndaj fëmijëve gjithandej. Me lëndime të thella shpirtërore e të dhënshme fizike, pothuajse secili qytetar në Kosovë e din dhe e njeh së paku një familje ku kishte apo ka dhunë. A e ka lajmëruar atë dhe sa është interesuar për të? Është një çështje tjetër pastaj. Shumësia dhunuesve në për familje e ka sillur familjarizmin me dhunuesit në shoqëri dhe ka vazhduar tutje edhe me shkrim tjetër. Alo, përshëndetje, do t'i themi edhe telefonatës të radhës të cilin e kemi duke pritur në linjen telefonike. Kush është me neve tani? Alo, përshëndetje, Fadili këtu nga Hamburgi. Si jeni Fadil, si po kaloni? Përshëndetje, e spore i ngushloj familjen e asaj vajze. Përmendim timin këtë raste është problemi kryesor kultura e unë. Na jemi mbetë mrapa me kulturë. Unë jetoj në Hamburg që 30 vite. Po? Kemi rastin në Hamburg kur ka ndodhur një rast shqiptari, vrau 2 fëmijë të vetë edhe gruën e plagusi. Ky njeri jeton, ka jetu në Hamburg, në Gjermani. Edhe këtu kolegjë, se ligje nuk e mbrojti atë femrën. Nuk do të thotë që gjithër ligje do të jetë afër kombëve të çdo njerëzit. Po kultura është problemi numër një të një popull. Qose kultura nuk funksion, se na kemi raste të tilla që ardhita kanë ndodhur edhe meshkuj janë të vrarë shumë në Kosovë. Po. Nuk është problemi veç të femra që po vrahen. Po në qofë se ligji avancën në brojtjen veç rosteve të femrave, atëherë avancuat ma shumë të femrat e lindë konflikti edhe maj madhë, ndërmjet femrë dhe moshkët. Ligji duhet shkoj paralel, duhet shkoj paralel edhe me kulturën. Qofë se kultura jetë mëro, pa e ligji avancuat shumë, atëherë për mendimin tim, këtu lindin konflikti edhe matë mërojma. Mirë po këtu, popli duhet vedisuat, duhet kulturohet, duhet të jetë sikur Gjermani, se unë jetoj në vend publik, punoj në vend publik, që 17 vite, unë e shofë për kam kontakt për çdo ditë me njerëz. Bindu të zotë, na që ka jemi të huajt këtu në Gjermani, shumë janë njerëz ma temperament. Kurse Gjermani reagon, ose Gjermani ka reagon shumë një qëtësi, një pëtësi, urëci, e të na, të rastet, si në Zvicër, ka ndohë rastet e ti lavrasje, femra, meshkuj, po ku ka ndodhë? Ma shumë të austranderat, ose po flasë një fjollë të shqiptari, ka vrarë dhe në Zvicër, edhe në Zvicër ka legjë. Pse s'pi mbro ligje në Zvicër? Një ashtu dhe në Gjermani, ka së është raste i parë këtë që ka ndodhë. Unë e para 2-3 dito u takovan me një arsimtar të vajzës time, se unë e kam vajzë edhe di që ka është vajzë e gruja, që ta. Po, pe pyti e ta, që ta e një arsimtar e ndë, thash në atë shkollë, ku keni dhonë pësim për para, tha jo, tha pej raste që ka ndodhë, rastin në Glindje, në Hamburg, që u vrajtën 2000, tha unë e këmë tërprej, tha mësimin, tha nuk mësoj, tha më në zonë, tha.
Tha unë këm kalu e zëvendës drejtore. Tha nuk muj më, tha se ka qenë një rast jash zakonshëm që më ka prejkë shpirtnish. Ai arsimtari ka 4.000 vetë. Edhe më prejkë shumë se unë isha një ndër ata se gruja ti më pyti tha nga vini ju, sa shë vin nga Kosova. Edhe më prejkë shumë ai rast. Për ata dhe po thamë, kisha kërkua që në Kosovë, dhe diso njerëzit, kultura është pyqe, të investohet në kulturë të nase, nuk ka të vrave të në femra në Kosovë, po vrahet baba e vret djallin, djallin e vret baben, por ditë raste për ndodhin. Ligjin mënët me bo dhe kome ditë sa vite, po njëri ju ka probleme në rendin e parë, kur vjen deri të nervoza, thot një psiholog, ai nuk mënët më vetën me kontrolu, pa marë për asysh ku filan, po ndoshtë edhe në baran shumë kesh me tragedi. Se psikika njerit nuk është gjithere shnush, po është shnush deri atër kuron që si që atë moment që të kaluj nërvoz, aj në atë moment mi apru pëse i atërin aty, me sikuri dikun 30-40% nuk është normal. Se nërvoza nuk është në atë moment që mund e kontrolon njeri ju vedin. Po dhe ligji nuk mund si cilit person mi aqu njerin, ose policin të kom të më mbrojt atë femër ose atë moshtë. Po e thashe dhe ma herët, e thashe dhe ma herët, raste ka në gjithë botën dhe kjo është një gjë pandalushme sa i përket organeve, sa i përket policisë, sepse policia nuk mujnë se cilit me njekë për mas. Por, absolutik. Kur kemi të bajmë me një vrastar, me një vrasës, i cili ka pasur edhe lënë tjera në prokurori, dhe prokuroria nuk është marë, dhe e ka liru në mënyrë të regullt, dhe ati ju kanë rritë edhe ma shumë ato dëshirat e ti për më kry dhunë. Do më thonë, kjo është një mangësi institucionale që po të regohet në vendin tonë. Të marim rastin e para një viti të personit Krivaqa. A i kishtë pasur disa dosje në prokurori dhe prokuroria nuk është marrë me ta. E ka lanë të lirë, a i ka jetu i lirë i njëjtë sikurën që nuk e ka mas një dosje në prokurori. Ose si ti ose a i tjetëri. Do më thonë, a i e ka shiju jetën në të njëjtën formë. Dhe këtu është dështimi institucional që pëndodhin me rastet të tëra që janë fatkeci e madhe për institucionet e Kosovës dhe për qeverinë e Kosovës dhe për Ministrinë e Drejtësisë dhe për gjithë ata që kanë pozitë shtetërore në vendin tonë. Shumë e vërtet është. Kjo duhet pa tjetër familiarizmi në rendin e parë në Kosovë, familiarizmi të bije. Këtu në Gjermani nuk e njefë kush është kusherinja, zdoja, pa marë për asyshë. Po. E kap ligje dhe nuk e lëshanë. Në Kosovë ka njëfësi shumë. Këtu është numër një. Shkaktore, numër 2 për mendimin tem është kultura, na jemi me të mbrapa pak në kulturë, edhe do të këtu të punohet qysh të arrim qëllimin edhe të vedisohemi edhe të kulturohemi ma tepër, që më zdojdhe, në në komponë një video, për shambull, kur femra një këmë moshlin e kabel të arrej para thmive, para thmive. Po, nejse, të më zi marë maturatë të gjithëm se... Në komponë dhe këtë rasë më bon dori, o të funksionoj ligje si duhet, numër një, po të një me thonë që edhe liria e te për të femrës po kesh përdoret? Unë mendoj si njerëzit jo, njerëz si femrës, si moshkull, po është një problem që se na jemi pak mëropa me kulturë, e dim në qësh jemi në shqiptarët. Ndoshta me disa sene nuk mujmi me kuptu e qësh i kuptojnë Gjermani, për shembull, femrat, edhe aty pak është një prapambeturitu na, edhe sa do kudo nuk e pranojmi ato që ka duhet me pranu, edhe ndoshta kove pi lufte se knina që tha një parafalsi jimi, tha edhe femrat ndoshta pak duhet me pos kujdesë sjellit, se të kuptu e kulturën tonë, ndoshta vinë shumë shpejt një konflikt, edhe konflikti është i para pomë. Çdo konflikt kur nuk e dinë se kush pëson edhe kush fiton. Edhe në atë moment kur ndodhin këto gjona, në atë moment nuk e mendon ai person se çka do të ndodhin mas andej me burkim apo me ligja, me çka. Në atë moment është një rast i cili mund të ndodhë, mas andej na thot i rast pishmon e çka ndodhi dhe si kisha bo kur. Nuk e në atë moment ka posë më qip cicike, me mendua se qka është ka vepron. Për ata, është e mira e udhës që kur një psihiatër thët, ju kësha lutë, gjdo personi kur ta shifni se ka kalu në nërvoz, edhe ju kanë skush sytë, tërhesh një njoni prej të dëve, për ndryshe,
ndodhin vrasjet, ndodhin rasjet, rahjet, gjitha ato. Me pas mundësit, njoni prej dy personat që janë një konflikt, veç pak më të rihik mrapa. Me punu në njërë logike, nuk vjen dhe i rritë këtu. Po neve na mungojnë të gjonë, edhe për atë edhe po ndodhin raste, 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 gjithë dhe ditë së kur dje pas një video në Kosovë, në Peja, ku ke, e rafshin dhondrin, nu ishin njëse në tokë naltë, nuk kishin mundësi me repo edhe, edhe nu i në lëm ishin rast, ilëshin ta. Po kjo është smenduri, jo, i motër. Kjo është smenduri, shka ka ndodhë në Kosovë, për ditë. E kështu që na jemi mbra, po është në pytje pa kultura jonë, dhe është zote vetësuar njerëzit gradualisht, nuk ndodhin këto sene, po me të vërtet jemi pak mbra. Faleminderit shumë prej te e Fadel, uroj të keni një ditë mirë. Ju faleminderoj edhe unë shumë për mundësinë që ma dha, se unë kjo është e dyta më do këtë ose treta që e thira, po ju faleminderoj shumë që ma dha të mundësinë. Faleminderit shumë, tung tung, ishe me Fadilin, do shkoj me linjen tjetër pa humbur ku. Është Vlora Qitoa ku që ka reaguar me një postim të saj që i lutet dhe kërkën, ma mirë themi nga kryeministri Kurti që ta fshi postimin që kishte bërë mbrëm mbi vrasjen që është bërë. Pra, Vlora Qitaku kërkon Kurti që ta fshi postimin që ka bërë mbrëm. Në nënkryetoja PDK-s, Vlora Qitaku ka kërkuar që kryeministri i Kosovës Albin Kurti ta fshi reagimin e tij dhe të kërkoj falje, i cili u publikua pas vrasjes së gruas të zënë në hapësirën e QQK-s. Kurti në një reagim të tij kishte shkruar që një burr do të duhet ta mbronte gruan e tij. Ka qelluar sot mbi të. Gjithashtu ka përmendur dhe armiq të cilët ka aluduar ai që do të mund të jenë të gëzuar me humbjen e dy jetëve shqiptare, të gruas dhe fëmijës që mbante ajo. Qitaku ka shkruar kryeministër, fshije këtë status dhe kërko falje. Edhe një burr që qellon mbi gruan që duhet ta mbronte, dy shqiptar më pak do të jenë duke menduar armiq ton. Çka s'po din edhe këtu bot. Çka s'po din. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve Shaboni. Alo, Shaban, si jeni, më fal. Si po kaloni? Mirë jemi, mirë së gjitha juve dhe dëgjues të juaj. Mirë, mirë po kalon. Mirë, mirë. Ajde, cilë është mendimi juaj për këtë temë të sotme? Shqo, une i ndëgjova dhe shumë para falëse dhe të mendue edhe një përfundim që gjonët duhet shëshqitur mirë para se të sulmohet dikush edhe para se të japet një mendim për shkak se mund të lënduhet dikush edhe mund të shtrembohet situata. Personin fjallë që ka kryi veprën penale pas ka kokakon me precedent penal, dhe thot pas ka edhe sa vepra penale tjera. Kështu që punën e policisë ata e pas kanë krye për shkak se vet fakti po ka dhënë që ka fos vepra penale o merr hetuesia me ta, ju ka përgatitur lënda edhe bashkë me prokurorin i kanë plasuar, i kanë qenë gjykat. Verdikti i gjykatës, vendimi i gjykatës ose shoshitja e lëndës në gjykat kanë vendosur ato me lëndë lirë dhe me orë detë kjo vepër penale. Instalimi i mendësisë ose në gjykatat ka qenë në për gjykatat në tonë në Kosovën ka qenë do thotë një shtyllë shumë e fortë, është dashur me kon, jo ka qenë, është dashur me shtyllë shumë e fortë dhe mos më lëshu pa për shkak se mos ndëshkimi vjen drejt kryerja veprës penale. E kësaj rast është fatkeqësisht po na përsëritet e në këtë rast, unë nuk di edhe së një kuptaj njerëzit, pse sulmohet ministria kur gjykata është institut, edhe gjykata duhet me dhonë llogari edhe përgjegjësi. Në që se kthehet mbrapa edhe i vlerësojmë edhe i analizojnë ata, se na smunëm i vlerësu pa ata, veprat penale tina edhe cilat kanë mund me qenë të ndëshkueshme pej njëve dhe në 10 ose 15 ose 20 vjetë shkoj parashe gjyqi, pëse është në lirijaj, do thot gjykatës që i kam posë në përdur, veprat e kryshtëve të veprave penale, e kryshtë e veprave penale jënë të lirë, është rreziku permanent që mu kry vepra penale. Këto në po e shoh se po sulmohet policia, policia nuk është fajtore, në momentin kur të mirët informata, të mlidhen hetimet, pregaditet, informohet do të thot prokurori,
punohet ndryqimin, mbledhjen e fakteve dhe argumente, ndryqimin e rastit edhe i plasohet gjykatës, atëherë prokurori është ai që e përcjell edhe që e çon kërkesën edhe që e mbron lëndën. Nikosisht prokurori është avokati i lëndës në gjykatë, kurse gjyqtarët që janë një a dy në rast edhe paratët ata që janë, e morën një vendim tillë dhe pajtohen me koni lirë, atëherë përgjegjësia i vjen dikujt tjetër, jo mu fajsue dy shtylla tjera pa lidhje. Kurse sa i përket nëse kërkohet pej Ministrisë Drejtësisë ose qeverisë ose Ministrisë Punëve të Brendshme, kërkohet diçka më shumë. Duhet mi liru rrugën aty në dhe duhet mi unimu për atë diçka ma shumë për mos mi pengue, për mi bo ndryshimet, për mi bo verifikimin, për mi bo e vlerësimin se që shka nërë, a kanë zotësi, a kanë shkel ligjin, a jënë të korruptun gjyqtarët edhe atëherë vjen dhejte funksionimi ligjit, ashtu se që shduhet edhe ashtu që doshtë me funksionue. Përshka këse këto vepra penali jënë të shëmtume, edhe rrezikon që edhe në të ardhmen, në qoftë se smiren mosa, edhe në qoftë se gjykata nuk e kallëzon ashpërsinë e duhur për kryerjen e veprave penale, rrezikon edhe rrezikojnë më përsëritje të veprave penale që unë lutem që mos të ketë vepra penale jo të kësaj natyre, po asnjë natyre, se për shkak ne po thirrëm njerëz të civilizuar edhe njerëz të ditur. Me qenë çaj ditur në civilizuar nuk sulmohet njëri pa pos lidhje me dikasterin ose me fushën ose resurin për kac. Veç për inate personale ose për inate grupore ose për veç hajt mjotek, hajtet të folume të flasum edhe të fym qeverin ose ministren ose ato tjetrin. Pa. Duhet me shku në shtylla konkrete. Pa. Në që se dojna me reflektue edhe me reflektu edhe me au qelë sytë me gjithë duhet aty në ven, jo dikuj tjetër që s'ko lidhje edhe që s'ko të bëj me atë fund. Faleminderit shumë Shaban për telefonatën. Ishte kënaqësi, ju përshëndes juve dhe gjithë dëgjuesit. Faleminderit shumë. Ishim me Shaban Beqiri, ne do të marim pa humbur kohë edhe telefonatën tjetër. E deputeti Lidhës Demokratike të Kosovës Armen Zemaj ka kërkuar dorëheqjen morale nga ushtruesit e tyre të udhëheqësve të dikasterit të shëndetësisë pas rastit tragjik të mbrëmshëm që ndodhi. Ai tha se dorëheqja do duhej të kishte ndodhur edhe për rastin ku një fëmijë është abuzuar psikikisht nga një lokoped. Këto deklarata e bërë në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale, ku është para parë të shqyrtohet projekt ligji mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e vitit 2023. Gjithashtu është edhe deputeti Aleancës për Armërinë e Kosovës, Shemseddin Dreshaj, që tha se kur e dëgjon kësht shqyrtim është sikur në dëshirore. Nuk ka strategji, kemi shumë probleme të identifikuara që fare nuk përmenden. Kjo nuk është të çuditshme kur jemi pa ministër të shëndetësisë dhe është të qartë se shëndetësia nuk ka qenë prioritet i kësaj qeverie, deklaroi kështu Dreshaj. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush na përshëndet? Destoni nga Zvicra. Destan, si po kaloni? Që mirë, faleminderit. Ju, jeni mirë? Mirë, faleminderit. Cili është mendimi juaj për sigurinë e qytetarëve në Kosovë, për rastet të shumta të vrasjeve dhe dhunimeve të grave në Kosovë e shumë çka tjetër? Ku mendon se është problematika, te institucionet e gjyqësore dhe legjislativi, apo ndoshta këto punë duhet të merret edhe qeveria dhe ministritë përkatëse që duhet të merren me to? Unë mendoj se një njeri që vret një grua, aja është njeri ma i ligë që kërë kështë në botë. Po. Një njeri, mentaliteti një kohë qasë tullë, se vrasja e një gruje, pa morë prasë i shkoj, do tjetë, edhe të rathijen që ose jenë pytje, ma minë është të liroj edhe të shkoj, se sa të bëha një vrasja. Po. Kështu që këtë ka, është mentaliteti ullë të një e para, e dyta është papunësia, njës nuk merë me probleme, mire me probleme ditur, gjithë ditën, për shumë, a i ka shku e ka përcjel ato, që shtonë ka miliard, je, e ka përcjel të shpia, kështu që tjetë fajnë tjetër e ka policia, se pas ka qenë rast i lajmërun, edhe a i komandant i policisë në atra, janë, a i do t'jevë dërrejse si rast i maj parë. Pa. Kështu që qeveria do t'me këto rast e të meret ma shumë, t'i baj ligjet matë forta, dënimjet matë forta, edhe
që mos të kenë shansë më mirë, dhe kuj shansë me liru pe i burgi, ose që polirohen shumë raste, polirohen shumë para kuhe, si mi ban 3-4 vjetës e 5 vjetë polirohen, e këto sanë duhet qeveria, ligji, drejtësia të merët me këto ma shumë se sa deri tash, që të ndalën një herë për gjithmonë këto raste. Për ndryshe, këto janë njerëz më të tult që ekzistojnë, edhe këto është mendet për para në kohët më të vjetra, edhe kanoni ka mbrojt gratë ma shumë. Për shaman që se konë dikush në hasmeri me një tjetë kërë u konë me gru, edhe ka falë nuk e kanë tjerë hapin. Po. E sëtë në këtë kohë moderne, në këtë kohë të sodit, të vritet një femën për një mentalitet tult, për një mentalitet që saj për mu nuk ekziston në konë dinat njëre të që dretë një gru, plus anë tjetë edhe 7 zonë. Kjo edhe dëfyshon atë krimin. Dere sot na nuk të merëm si shoqëri, nuk të civilizohëm, nuk të vetëdijsohëm për këto sene, për këto vrasje, unë nuk e di çfarë popullit do të dihet më tërë. Do më thonë, na dim vetëm tutën, që ose s'kem tutë, na s'lonë gjojë pa bo. Kështu që familje si kisha shprejnë në kushtëllime edhe njëherë të asaj vajzës, edhe që mos të ndodhë më kurë në popullë në Shqiptarë këto raste. Faleminderit shumë Destan për telefonatën. Ditën e mirë, kalofshi. Kalofshi mirë edhe te tung. Ishe me Destanin nga Gjermania që edha dhe mendimin e ti saj përket kësaj pjese. Por, sa keni jo përvoja me gjyqësorët në Kosovë dhe sa isheni jo ata se përgjesin kryesor për ngjarjet që po ndodhin. Ej, ka lën që zvarritet me vjetët tona në për sallat e gjyqjeve në për Kosovë dhe mas mramte nuk i që ka me bëhe dhe duhet me lën që ashtë të qëshështë. Alo, përshëndetje. Mere linjen, pastaj ma dërgën mi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Indira. Ardita jam unë. Zonja Ardita, më falë, se në bromje si për përcjellim atë programin të anë për nëmbetit. Po ju mbetën kokë, tani. Për nëmbetën kokë. Po ndoshtë edhe së kam falë, se 3 ditë regulleshtë të mundovat ju marë së munda. Valoj, nësë unë nuk kam falë, se unë e për i qituit bashkë sanë së mëj me bërë. Jo, unë e së kam falë. Vejtë barët pi qatina qatje që është në regji. Po ju kuptojnë, po regjia, bile, regjia. Se une po ta dëshirë, por basi së mëjshë me ardhë ka me festue në shtetit në ndorin, të isha të ju marë, po së mëjta më ju marë. E, vëllaj, nuje, o dashtë me dika tjetër mishti intervencat, a ke po me këto intervencat? Ja, ashtu nuk bëj, se nuk jetë, ku pëthonë lordit, nuk dalë jashtë kompetent të avtua. Qështë ta kishë ligjin që ashtu në veprej? Ja, ashtus. Bravo, qovë. Si shqiptare për nga duen. Ja, e... Vjetë ka së duen që s'ke mujnë me marë linjen, po me të vërtet po ka linja atë shumë ta, edhe tani po shkaktuhet këfar kaosit. Si jeni fillimisht me shëndet? Mirë, falimderit, mirë. Po do të mërua, mos më qështojnë, mos më nërvëzu, ga një herë kur po shë që disa shështipe, po doli njashtë, që shtojnë njashtë binarëve, ja për analizonin, ja për është për ndërprej një herë. Pas mirëti, me nalë krejtë. Tona po filloj, po e që pak, para disa minutave, s'po du me cekë, e ndërprejve, hëshaj të thiri di këtë disponu, nuk thiri unë e mjë mësu juve, s'ka me bo, s'ka me marrua. A, sa mirë, po që e se ka dhe atilë se pëmënuen me në mësu? Në dhonë, mendimet tona, mështë harë që përshëndes juve, lardin atje dhe të kalen mirë, edhe zonës Plakiqi, edhe pse i shkruva, edhe një ergojërështë festovë të një qintat me shëndet pljote, me dashuri, me matë dashit e soj familjarë. Dhash zote, po. Lujë, cilë është mendimi juaj, sa sheni ju të dështuar gjyqësorin e Kosovë? Pas rasteve që pëndodhen, do më thënë të përsëritura, por me skenarë të ndryshëm? Une jam të rëndit, po të regaj, kërë poshë, kërë ndëgjova atë lajmë që dy ditë razën, edhe për atë arsimtarën, edhe për ato ju shprehin ngushëllime familjarëve, edhe më të tapën tyne. Une si në Hegoshi, nuk e fajsoj asë shtetin, asë kërkant, më spore kultura jonë, vëdesimi jonë. Se
as në Evropë kur kush nuk të siguran. Pos sigurimi qka ashtë tek ne, alo su bo, pa aja do të në bo. Nëse një zoj, ose një femën, ose një moshkull, lajmëran që është në rrezik, e morin e strehojnë. Me njëherë, thot jam në rrezik, e morin e strehojnë. Po në Kosovë, dështë si kanë ato kushte, ose s'kanë dërtes, ose këto du të mu kuptu kush është fajtorë. Tana e dyta, për mendim temë është, se du të njëri me spjegua se cilit, se ti bon fminë, une jo që e po krenej vetën, me si mu kanë bo fmijat si vojzat, si djemët, për martes, që të gjona ja u spjegoj krejtë. Mm-hmm. Nuk gudzën me bo qëto, është e ndalushme me qëto, me ligjë, me kanon, me tradit, me krejt. Femna shqiptare, mu vro, shtatë zanin, mujnë e nëndë, këto ishala kur, mo, asë fminja i fminja. A kanë dështuar institucionet, duke ditur se shumë nga njerëzit që po kryen aktet, po kanë edhe denoncime të më parme në prokurinë e policisë. Po i ndëgjoj shumë dëgju, shumë telefonusën e përmendimin temë, nuk kanë faj institucionet. Spari është tek edukata jonë, tek karakteri jonë, tek kultura jonë. Nuk ka të bëjkja me institucione me shtetë, shtetës mundët më të nëllë me përqilë se cilin burës, se cilin femën, se cilin nëndë. Këto vetëm kur të institucionet tona duhet me bëhë ligji. Ky ligj duhet të jetë ose bërë përjetëshëm ose me vdikje. Tjetër nuk ka. Institucionet faj s'kanë. Faj kanë. Vetëm e qëto faj kanë, për shembën, nëse del një advokat, se edhe advokat kanë faj bukur shumë, dolin e mbrojnë, jopin ku me ditë so, jo ja falë, jo shkollën e porë, jo shkollën e dytë, që tu janë. E këtu s'ka shkollë porë, a shkollë dytë, asë advokat, po direkt denimin e pja për jetë që bëse me vdikje. Po, faj shumë me për telefonatën. Me ndirë qëfë që përshëndes juve dhe gjithë shëshërinë e këti mediumi më të mrekullueshëm në troje shqiptare që është apo në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë edhe ne ju përshëndesim shumë. Tung. Ishim me Nui Gashin, shkojmë me linjën e radhës që e kemi duke pritur në rend. Është kolektivi për mendim dhe veprim feminist që do të mbajë të ejtë në Prishtinë protesta për të kërkuar që vrasjet e grave nga burrat të trajtohen si urgjencë kombëtare. Dhe që kjo është vrasja e dytë e grave në një javë në Kosovë, ku me 25 nëntor ishte kryer një vrasje tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Jakubi Pejgjeronie. Jakub, si jeni, si po kaloni? Mirë, faleminderit, mirë. Nga Kosova nga jeni? Nga Kosova nga Peja. Nga Peja. Mirë shumë. Jakub, cili është mendimi juaj për sigurinë e qytetarëve në vendin tonë dhe për organet kompetente që duhet të merren seriozisht me këto çështje të sigurisë, sidomos të femrave? Sipas mendimit tim, problemet kryesore jo në Kosovë, si janë çështet materiale së pari. E dyta është se edhe në Gjermani kemi pas në kohën e pandemisë, ka pas shumë ma te për rast e probleme në familje se sa normal kështu. Dhe më thonë, kur punoj njerëzit, jenë të krejtë me tjetër aktivitet, me tjetër mendje me krejtë. Edhe, si mbas disa informata, s'ka ndëgjua une, për 10 muaj në Kosoj kemi 2.040 delikte që në bënë dhe i femënëve. Dhe më thonë, këtu shteti është ka hupat ato që si shtetë që duhet më konë, se me i pas 2.040 delikte për femna, për 10 mujë ditë, dhe më thonë, është shumë e tepër kjo. Këto dy vrasje, mena një avë dite. Këto e në gjona që, më të vërtet, nuk përshkojnë ashtu që shduhet, se o konë mirë për shemull, aj njeri, aj person që ka bo, atë makabër, atë vrasje ka stron, nëse që e femën ka lemru në polici, si njeri është i armatosën, i ka armën të shpi, edhe kur një herës që ka kontrolu shpia ati, atërë do më thonë që aja polici, nuk është, qëfar polici është aja? Qëka bënë aja?
Nëse në Gjermoni të lajmëron dikush gruaja si e ki armë në shtëpi, kanë me armë për 10 minuta dhe ki me qita në birë të minin, ne pas që shti ki me nxerë, ki me qita për poshtë. E atje për shembull nëse s'ka marrë kush kur farmosa, atëherë nuk e di çka më thon këtu. Nëse ka lajmëruar ajo si njeri është i smut, e ka armën, e ka thriken, e ka si mas portaleve të ndryshme që u parën aty. Edhe tjetra është organi shtetënore që kanë ka buën në Kosovë. Që drejtësi, gjyqësia atje që 6 javë ditë punojnë me mija lonë njën metë për mas, tu është ty, të dhonë që aso mendime gjithë kusht vetat, unë jëmë që kjo, unë e api mendime dhe kusht s'ka që ka ma prishtisë. Gjitha këto nuk janë sandet mira që janë ka zhvilluar për fatkesh në Kosovë. Kështu që ju kisha përshëndet e kalofshi mirë në Kosovë. Faleminderit shumë nga ju, Jakup, edhe ju kalofshi mirë në Gjermani. Zdo të mirë. Tëmë, tëmë. Ishi me Jakupin që dha dhe mendimin e ti saj përket edhe kësaj pjese që po e diskutojmë në rastet të cilat pëndodhin dhe më të vërtet të trishta. Vrasja në Çikukë, shteti dështoi ta mbronte 35 vjeçaren. Alo, përshëndetje, do t'i themi edhe linjës të radhës, të cilën e kemi në këtë moment. Alo, përshëndetje. Mirëdita, përshëndetje, Ademi nga Gjermania nderuar. Edhe për juve përshëndetje, Adem. A dështoi shteti në mbrojtjen e një të pafajshme që mbante edhe një fëmijë? E nderuar, më së pari, le t'i shpreh ngushëllime më të sinqerta për familjen. Po. Për ato që kanë humbur jetën, fam, ato i shala Zoti ka qenë lulat xhenetit dhe familjes së Allahut gajretin, me vërtet është një lajm trëndec, një lajm preks, po shpresoj të Zoti se do të përfundon me kaq. Po ndër unë, me që se s'ka mujtë të dëgjoj se isha të vëzit, jam tash pauzë dhe një 5 minuta, e kuptova që është përshkau tema, tash të dhonë, mendimet e mija dhe realitetit që ka jem të përbol në realitetin. Unë e ndëruar, ma të më të fajsoj qeverien, se këtu qeveria ka shumë dur, se qeveria së merët në asë gjënë, qeveria e njërën akademikon, qeveria e njërën gjykatësin, qeveria e njërën policin, mësusin, gjithë la kanë të qeveri pa e njëru. Nuk, ku me pas vëllneti me punu kërë ti njërën ty kërët familjari. Ti s'ti pik vëllnetit jetës, më tjetër që të punajsh. Kjo jam ka këpuz shpresat e jetës, kjo zëtëri jo. Pse, pse e thuni këto, Adem? Po, kështu më qenu shteti e ndërune, me lejen pa e tash, me lejen. Pse e thuni këto, kur e thuni ju lutëm argumentojnë e mendimin, sepse është diska... Po, që të argumentu jam, që dole me dole të pika. Po. Kur e ndërune, shteti i baktu i lejon. Po të kishë pasë gjyqësi dhe shtetë, kërë ministrë nuk ishtë funksion, kërë ishtë në bërgë. Kërë vetë në akë takusë. Enderune, populli, ka pasë dhunë për i kësaj levizeve të vendosë, për i kësaj partije. U maltretu, u dhunu ambasadorja Amerikës, prezent, bota, media, botnore. Kërë zëtëri ju ka qelë bondav, ju ka qelë hapsirë bondav me bërë që ka dojnë. Që është enderune? Vetë ka bëhë dhunë në popëllë, vetë ka dhunë, si mune këta me nabojt njeve ligjërata, kur vetë i kanë dhunu ambasadorit, protesta. Pa një thënë, ndale dhunë ndaj grave, këta vetë kanë dhunu, këta kanë kultivu që 20 vite vetëm dhunë kanë kultivu. Këta kanë kultivu asë një gjënë të mirë, vetëm kanë kultivu gjërat ma të këshia që ka egzistojnë botë, i kanë prumë më dhele në Kosovë. Po jo bre se nuk i kemi këto raste veç tani bre Adem, po kemi raste shumat këqia edhe në vitet e përparme, t'lutem. Vetëm për pushtet e ndërune. Jemi të vedishëm se si kanë shku krejt procedurat në për institucionet, në përgjithsoj, shumë bukur kanë shku procedurat e ndërune. Procedurat kanë shku... Kjo klimë nuk është instaluar tani, kjo klimë është instaluar që 20 vjetë më shumë. Jo, ndërune, kjo klimë ka pru vendosja. Jo, bradem, kjo klimë është instaluar që sa vite më shumë. Dhe pikërish për shkak të instalimit të kësaj klimë, fitoj vetë vendosja. Motrë ndërune, kësi ma kapre s'kena pas, më vroni shtatë zonë, i motrë shtatë zonë. Unë i kam dy vajza vetë. Gjdo me në gjësartë qohëna, i kërkoj zotit, thamë, o zotit, kriju si dashër.
pastroja njerëzve të këqij mendje për vesa të këqija. Edhe kurrë mos mi prit fëmijës tem, a fëmijëve tjetër kujt në këtë fat i kësaj motre që e ka ndodhur. Kjo motre është mërshme. Kur ti jep prindërit nëse ti jep hapësirë ti bash ka dush. Ky e shkatroi shtetin, e bën shtetin bonda. Njerëzit banditat e kanë shfrytzuar rastin. Ajo ka qenë kriminal. Këtë smerën me gjona, asgjë. Vetëm populizëm banë. Vetëm populizëm për karrierë. Ku nuk figuro shteti që gjyqi, aty do të me ikë beti veni. Pse ikëm në besër për Kosovë, shumë Kosovë, se nuk funksionoj të gjyqi vetëm sërët e patë ndorë. U do të me lëshu vendit. Edhe sot do të me lëshu vendit se së funksionoj shteti, së funksionoj gjykata, e një rosë gjykatit, e fynë gjykatit, fyjet akademike, slem, kanë të pa fynë, të i botën e fytën. Fëmija mi ka morë model, ku të shuën atë video, protesta të kopë të bu, vetë pra dhunë kanë bërë, vetë kanë prodhu dhunë në ndërune. E se dojnë kështë për të ambrojnë atë jetët e grave. Kjo një turë bështë. Ta vetë i kanë rrejë gratë, ta vetë i kanë dhunu gratë. Kështë mendimi juaj, Adem, fajmderit shumë për telefonatë. Nuk është e dërune respekt, fandesi ma dhe hapsiren, përshëndese, jem na me emocione, mos po ka bojna i sanë ma shumë, kërkoj falje. Ma mirë, ma mirë, ajde të në dëmë, kalosh mirë. Ditën e mirë. Ishim me Ademin, shkojmë e linjen tjetër, lutem, mos shpreni katë shumë bre urejtje, sepse jemi të folë për vllaznit shqiptarë, pavarësisht cilës parti i parket, përket jemi një, jemi një gjako. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje, kush paraqitet? Apo dëgjohemi? Alo? Apo dëgjon? Po? Hajde gone, ku je gone? Të... Gjila, a je mirë? Mirë, faleminderit, çu sheti? Mirë, mirë, që, shumë bo. Që është po kalën? Mirë, mirë. A ka me centri? Ja, onë ma së pari, Kina ja uroj bukurijës dhe të lindën, shumë, shumë orime. Ashtë një grua shumë zoj, e dua shumë, si kur motër, se jo shuotër, po si motër, shumë orime për ta. Po. Edhe, temën që e paske, shumë e mirë tema të koka. Po? A i të një? Po, po, po. Po, ku ke aj i faqë që zi me dollë e me mytë gruën, 7 zani, para që shme donë një mujtë me dollë, aja dritë me jetu këtë burë, po që shti erë marrë, po se zdullë me mytë në një që një hasë, po gruën me mytë. E ka hupë. Po edhe se e ka mytë atë gruën, një frajë e liruën, një 4 mujë, 5 mujë e opit, dërë të, me një edhe heki për bukë. Onë këto ligji i këtu i së më përshën kur gjo. Me re pljokat, me mytë grokë, me mytë mijën e me folë, jo, onë për veti. A disa keqim konë promë me paspost, një alti e me dole me të bo. Ja, gone. Pasha, një zërë të shë punën. A? Ma që është të ganush. Hajde kanë zënë anaj se në tre që ako në gjilanë që atërë. Ja, unë në rëzu shumë, dinë, mimi pa fajtë. Ka në botë, Allah i vralë. Kanë zënë apak për ligjin atje në Amerikë, sepse ti ke jetu 20 vjetë në Amerikë. Qërë shusilë ligjë atje? Ligjin në Amerikë e pregë, veç me këshirë femënën, të shkëm bërgë minëherë. Vish me këshirë? Jo. Ha? Pa shë azote vetë mja shliu sytë femës, a që shkëm bërgë, oj, arë... O, mja shliu sytë ki drejtë, valoj, gjithë ditën. Qysh, e këtu, në Kosovë të shlejtë si të kërë, të kërë këshiri, të folë, a që të dëmë të prejtë. A ka tje, gone, a ka njerë që të shlojnë sytë, në shojnë, oj, gone, thujë në shojnë, në shojnë. Po, qysh? Lëshojnë sytë. U asë këtë me në shukur kërësu i të kajtë, këshirë për të vjeta në Amerikojbi, veç ata rrugatë që nuk i këshirë, adën ata rrugatë bëjshë kamazë, ata të janë dëtëni, e këshirën vjetën, e këshirën familjen e vetë, e këshirën, nuk i këshirën kërkonën, apo mërë vetë.
Ata budat që pine këto drogat e këto, që pine ato mysin e brasin e këtë. Pa halë, këm një femë në Amerikë 23 vjetë që kam një burri vetë. Kur të këm një, kur. Me do, të do me ligjën, të do, të do, e du, të du, do me njerë, e mërë 2, 3, 4, 5 grau, 10 grau i mërë, të ka gollin. A për mërë vetë. E këtu të avroj grunë, dik ta. Të avroj qikën, dik ta, më gjohë. E shka për marifeti ka ti, kur gjohet. Valoj shumë jam në vëzë. Kush me nëse ka faj gone, a ka faj ata që nuk po i dënojnë shumë, për shamëll, mi dënu, kur e ki kry një vej për penale me dënu. One që tashtë, a dënë për polis të tove, one për veti këtë e marë, e shti bërë për dajma, për dajma. Forever, a? E shti bërë për dajma. Për ever, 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 nuk e shte ma me pot të këzi. Kure ka myta i grujnë vetë, e smin, stabi, halë pa do ljulje, me u gëzu e nëm, e shkret, nëm, e aja gjyshe të familje, onë familje të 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 Fajndej, Gone, fajndej për telefonatën. Tung, tung, për shëndes shumë. Hajde, tung, tung. Hajde, tung, Ganosh, tung. Ishi me Gonen, e nëzu një linje nga një, shkoj me linje në radhës që i kemi. Alo, për shëndetje. Alo, për shëndetje. Edhe për juve, kush na për shëndet? Besimi për i Danimarke. Besim, si po kaloni? Mirë, jo. Mirë, fajmëndirit. Besim, cili është mendimi juaj, sa është duke bërë punën e duhur institucionet e drejtësisë, kur pëndodhin këto raste dhe kem pas edhe raste shumë tjera ma përparan? Ardita, mëve keqardhe për ato që ka ndodhë, po gjendjen këtë që kam pru shtahojnat krejtë, që jenë hi gjinja pa shkollë, në përven e kyqe, edhe ajtë nuk i kohë ty lidhje me qatë punë që i bërë. Po? Kejtë që ta hojnë atë qenë kom përpora, kam punë gjendje këtë, qeveria nuk ka faj, se nuk mune të është me dollë, gjdo që është me qitë kaj për lecë. Unë e më që të ndanimor që 30 vjetë, kejtë që të për 30 vjetë dhe tërë si këmë po për një polisë udhës. Këta i kanë qitë gjinën pa shkollë, pa kohë, gjithë veç kanë qu që atë në përgjikata ka mësë, atë në asdhenë veç hentin punë që të veç më shëlle, se s'ko gojle. Po? Êshtë për keqardhe është. Po këto senën dodhën edhe këto ndarimorë para një mujtë dite, e kanë mytë një kërë shtatë zonë, edhe po këto e kanë që me thonë thëminja kanë pështuve. Aha. Këto senë ndodhën këta, që dolin fullin gjinja këtë për i nati, unë në spikoptoj gjinja, pëse full veç për i nati, Ardita? Po. Këto senë shkojnë, përshamë se këtë me gjyshtore me, ase këtë kapën janë këta, këtë. Po, ta është mërë ku e ga, dhejtë binë venë, binë gjinja durë. Të bënë e sa, për shemë vëshë Kosovë, para një vjeta, sa në zinën 20.000 diploma falcë. E krej që atë diploma t'inë gjyshtarë atyjnë për Kosovë e avokatë atë të lifare. Unë ju përshëndes, kalën një ditë mirë. Faimdej shumë, edhe ne ju përshëndesim shumë, tëmë. Faimdej. Ishim me besimin që sigurisht e ka edhe ajë mendimin e vetë. Si që do të njeri që po e kërkojmë. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, po dëgjohem? Alo? Përshëndetje. Alo? Apo dëgjohem? Alo? Shkoj me linjen tjetër, nuk po dëgjohem. Alo, kemi linjen tjetër telefonike që po na pret në radhë. Kuj do t'i themi tani? Alo, përshëndetje. Moza Marku, përshëndetje Recep Hoti. Gjithashtu Shkurte Idriza, Jared Vokshim, Zafer Aziri, Suf Thaqi, Lorik Krasniqi.
Adveti Hajdari, Sabri Buqi, Dardona Mende, Mitro Sinani, Adem Berisha, Flora Ogja, Shemsedin Tara, përshëndetje për Mirlinda Morinen, përshëndetje për Alel Shalen, Skender Veleun, Ferke Beqirin, kemi Tahir Kurteshin, Sahet Saitin, Selim Salajn, përshëndetje për Hana Lumin, e përshëndes Amir Kurtisi, Jusuf Bajrami, e shumë tjera. Alo, përshëndetje. Alo, Mirdita, përshëndetje nga Vushtria. O, Mirdita, dhe për juve, Vushtria. Si Ardita, si përkallon? Mirë, faleminderit, si e një ju? Vallohi, mirë, pe i pune ka marë, më thonë drejtën përkallon më në temë, s'po marë kur. Po, sa ju besen organeve të drejtësisë në Kosovë, Abdulla Parduzi? Unë më thonë drejtën, shumë pak u besoj se këto institucionë në Kosovë jenë të korruptuame, jenë njerës që nuk meritujnë më konë aty. Me të vërtet më ka shqetsu e rasti promi asoj mëtre që ja humbi jetën në asoj dhe fëmijë sojnë, për mu e ndy humbi e jetën. Po unë kisha pos dëshirë me bu një referendum Kosovë, gjithë popullor, edhe me pru ligjin me vdekje këtu mesin se këta njerës nuk paranda luhën kështu, jo dhunë ndaj grove, ndaj vajza dhe shqiptore, për mu është meri i të merët. Po ta e besën e shqiptore dhe respekt për Enver Hoxhën Shqiblis, që jo ka bu mirë, jo ka bu se ka ditë qëfar popli ka mrena, qëfar njerës ka. Po të ishte ligji me vdekje, po të garantej me jetë, i vetë mi ligji me vdekje, i parandelon këtu krimen dhe i femrave dhe shqiptore. Sëtë mu që mi rritë një vojqë, me shkolluar, me edukuar, ma shmo mi më orë një kriminel që i rast i kina që ndodhe në Prishtinë, mi ja morë jetën, kjo tërbë, unë i akuzdoj organet e sigurisë, gjësinë, prokurorinë dhe policinë e Kosovës, që kjo motër gjithmonë ka qenë e kërsnume nga bashkërët i sojna. Edhe nuk është përgojdes, një paja lo dhe institucionit bjekësorë gjinekologjik aty në Prishtinë. E diu të duf një di që i ke grua është e divorcume, o duf pak më po sigurin dhe i sojna. Po duhet morë një njëzardita, duhet morë se bolë mo u shtypë femna shqiptare. Bolë ka po strukturë, bolë ka po dhunë, me shekuj. Nuk i kanë trajtu këto nona tona, këto motra tona si njerës po kërkoj foli që po shpejnë asë ku më konë kofsh. Si buj krabë, dhe më vëndë së konë që jemi ndërzua. Po, qëka me ndonë ti, sa ne kemi besim sepse ti jetojnë në Vushtri, edhe na ka ndodhë për shambull të shumë raste, por nuk janë edhe krejte që nuk e kryen funksionin që shduhet policia edhe gjyqësori, prokuroria në Kosovë. Por edhe na si qytetarë, sa duhet të jem të vëdishëm për të drejta që e kemi edhe me kërku ato që na lejohet me ligjë? Shumë me vërtet, pa i tërëna me tyre, institucionet tërëna nuk janë tukë për kujdes, duhet më posë... Apo mungan edhe vedia e qytetarëve në këtë rast? Po normal po mungon edhe vedia e shtetorve. Unë e kom një bindje në disor njerës që s'kanë tro karakterin njerës presht, kërkoj falje, njerës moralisht presht, njerës që besojnë komës. Ata që jenë të këqi, moralisht jenë prishën, mendojnë që këtë botë është e presht. E ata duhet, po mua më dhimet kjo motër, si mi posë motër temë që kanë ruhet dje, kje kështë që jenë pa krah, pa prend, pa vlo, pa kërgjë. Se pashra zëtin ku kanë vlasni shumë e kanë muatat për krojë, ndryshë, është ka në i di rastet këtu. Ja, jek dhunën, po edhe një porosi e kësha posë ardita gjitha motrave, gjitha nonave shqiptare. Ku ka dhunën, lejmëran e dhunën, mëse mani dhunën. Lejmëran e dhunën se dikur po bohët dhunën, dhe kur po bohët dhunën, mo. Nuk thejë tjetë asoj muatre që në lullën e rinisë, lullën e rinisë, jep, më rënë jetë, lësë edhe fëmija i coj pa armë këtë bot, pa e po këtë bot. Me u shabu apel, lajmëran e dhunën, dhe në nëcën e dhunën se dikur po bohët dhunën, nuk ka më duru mo, bolë ka duru. Ka duru këtë motra, këtë nona, këtë në Kosovore. Po, pa e mderit shumë nga ju, Abdulla. Respekt të ndëruar për ty, gjithë stafin e Istok Channel, edhe në ordine përshëndes shumë, respekt, kaleni mirë, jeni me djumë, i ndërkullushë. Fajnderi shumë edhe ne ju përshëndesim juve, tuk-tuk. Ishim me Abdulla Parduzin, do shkojmë të telefonat a radhës me njerë. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, Mirdita. Edhe për juve, Mirdita. Muhammed Musaj nga Gjermania. Si jeni, Muhammed, si po kaleni? Mirë, mirë po kaloj, mirë, nga ka marrë pak fëtoftë. Po,
Muhammed, cili është mendimi juaj për situatën e krijuar në vendin tonë? Sa duhet të kemi sigurinë institucionet e Kosovës, apo ndoshta edhe vedia jonë si qytetar duhet të ngrite, duhet më lexu ma shumë për drejta që i kemi, edhe mu interesu ma shumë për drejta që i kemi? Unë për flasë mendimin të temë, nështë të dikuj si pëlqen, është problemi, na lexojmë shumë pak, na dim shumë pak e flasim shumë. Është problemi që kur vim pushim Kosovë, shpesh kom pas konflikt me burra, me mashkuj, se me burra si janë, që do me thonë i nënqëmëshin gratë e veta në shqyt mësafirve, kështu do me thonë si ku një robë, si një sklav. Po? E është problemi që dija ose edukata shumë e dopt. Apo ndëgjomi? Po, po, veç vazhda. E është problemi që ne i bim rreth e rrotull, nuk i bim trope. Unë kur po vi po nga të rona me shumicën, po nga të rona dhe puna bashkë për qëta. Se unë e kom ndesht nanën shumë se më kanë rruj jeti, kom dy motra i tu shumë si sytë e balit. Po tash kur t'i shohë për shamu, kur po silën mjërë të vrasht njerëzit, pi që i me të nanat, të motra, të kështu. Jëm i martu, më kom sëmi krejt, po në hala këto viti, kom po hala nusën teme, du me thonë të tëstit e zemra si a kom qu. Po është problemin që atë moment që nuk funksionën, jeta, gjithë të cilje ka jetën e vetë vazhdojnë, se kur kem lidh, kem lidh në damaz. Po. Po është për mendimi jam, institucionet nuk kem fajtore, lëto kushtë në qeverisje, institucionet për mendimin tem njën jashtë alojës, pra problemi është edukata fëmijëve, kush ka fëmijë e tinë, ti ki vetë fëmijë, fëmijën du të me eduku, mos rajmë, mos shti, respekto, gjinin tjetër, se për shemë pa okon nana, unë si shabo, mos pasko nana jem. E qysh me ofendu një femër për shemë, kutë që të shë, se pa okon femëra, na nuk egzistojmë. Po është problemi në Kosovë, me të vërtet, mashkujt jenë shumë të vrasht, i kom përjetu vetë, edhe 20 vetë jenë kom prezent aty e që këtë dojnë mira nusës grështë. Subhanë Allah, të isha po e normalë një, qysh mira nusës. Edhe erë të konflikti aty, jo të zdinë, jo gruzut mja bokshtu, gruzut mja bokshtu. është problemi të edukatat që jenë rritë, të generatat e vjetra, po dhe generatat e reja, se këtë rasi që ndodhë dje këtë djali, nuk ishëm, djali mi thonë po monster, nuk ishë shumë plak. Po edukata për fillimit nana, kur t'i edukon fëmin, duhet mi eduku që është duhet me respektu gjinin femrore, së është ma e ligë. E institucionet që këtu edhe në Gjermani ndodhin këto raste, edhe në Gjermani ndodhin. Mohamed, duhet të ndërprejve që pak, e di se edukata familjarë është shumë e nevojshme për rritjen dhe zhvillimin e së cilis fëmi. Qoftë në këtë periudhë, qoftë periudhat e ma ershme, mirë po, nuk bëhen edhe krejt fëmi që është dënona. Por, që përderisa jetojmë në një shtet, me regullësi, regula, legjë, duhet të kemi parasysh edhe ligjet. Nëse ne bëjmë një gabim, është ligji që në ndëshkon. Përderisa, në Kosovë, e bëjmë një gabim, hajtë se ma falaj, hajtë se ma falaj. A mos që kjo ndështëta, që kja hapsira e kryuar, që ne nuk i bindemi ligjeve, nuk i respektojmë ligjet, jo vetëm ne si qytetarë, por ligjet nuk i respektojnë edhe ata që kanë vënë ligjet dhe janë në pozitat kryesore të cilat duhet edhe qytetarët morim shtem për tyne. Po flasë këtu për një qëllim, po flasë për qëllimin e vetëm që disa nga rastet e fundit të cilat ndodhen në Kosovë, fatkecisht, dorasit kishin edhe akuza tjera në për, dhe lënd tjera në për prokurori, dhe prokuroria asë që është marrë me ta. Ata kanë jetu jetën e njëjtë si kur na që s'kemi asë një dosje në prokurori. Ata kanë shfrydzu çdo të drejtë, çdo të drejtë edhe kanë arë deri në përfundim të një vrasje të cilën ka mujt me bo. Pse? Se nuk ka funksionu ligji. A fërdito është problemi pej mas luftës edhe kënena ka pas shumë gabime, do me thonë që kanë dodhë shoshnin tonë. Se kërë shtiru nga lufta, kujtum që është shtiru krejt. Ligjet jënë, po si në aprovu, do me thonë edhe, që me thonë, realizu asë njëherë. Kërë rasti që ndodhë dhe atjen dhe qanë, a ideali që e vrau aty live, kërë për shamë rasti, harru me njëherë këtë rast. A ideali po dhe për burgut, a i tjetëri hanë dhej. Edhe fërt fjallë a jote e mirë, keqë e the, nuk po dënohën, nuk po asi. Po dhe në Amerikë është dënimi me vdekje. Jepin atë fani këtë një vrasin e i mysin në Amerikë, po prapë se prapë kriminaliteti nuk nalët. Po në Kosovë është problemi të edukimi, edukimi duhet jetë nivel duher, një,
edhe ligje si ligje, jemi të ligje, ju përshëndes gjithë dhe se është shumë prejkë se kjo temë. Fajmë derë shumë, Muhammed Musa. Ju përshëndes tëngë. Tëngë, përshëndetje edhe për juve. Pra, shteti përgjithsisht është bashkëfajtor me një vrasës që ka pasur dosje të marrëshme në prokurori edhe është i lënë i lirë të bëjë edhe vepra dhe gjeste shumë tulta deri në gjestin përfundimtar të vrasës e një njeriu tjetër. Bashkëfajtor është shteti, bashkëfajtor është qeveria, bashkëfajtor janë gjitha organet kompetente që lidhen zinxhir deri në kryet të qeverisë. Sepse shteti udhëheqet tek funi mram nga qeveria. Alo, përshëndetje. Mirëdita. Edhe për juve. Apo ndëgjohemi? Demo Fejza. Pikrisht. Si jeni sot, si po kaloni? Mirë, faleminderit. M'vjen mirë. Po qysh jeni ju? Mirë, faleminderit. Demo, cili është mendimi juaj për temën? Shiqoni, ka temat e ndryshme, ka... Unë po ndëgjoj parafolësit, mirë po që këtë parafolësit që foli, ta nuk janë organet kompetente edhe nuk kanë faj, po edukata, nëse një fëmi nuk dënë të edukohet, nuk ka ko shkaj bënë si pike parë, këtu, unë e fajtësaj atë prokurorin edhe policin, nëse rasti është i lajmërum, ai aty duhet të marrin masa, tu e pa që pas luftës çdo shtëpi e ka një armë në shtëpi. Edhe tash te ky rasti i djeshit me gjithë se shumë keshëm ka ardhë mu ka dhim aty janë dy persona është gruja me fëmirën e vetë e derisa këtu nuk merren masa, atëre po shkon polici e pëmer një person i cili është i lajmërun polici për i grusa së për dikuj tjetër edhe po e lirën në liri ose po e shkon të shpia me kontrolue, me arrestu, me konfisku armën, unë këto sene nuk i kuptoj. Mm-hmm. Absolut. Une për veti e bëj fajtor atë prokuror i cili e lirën në liri pa marë pasish, po tishtë une nuk du me më liru nëse kom bo veprën, po tishtë e vlajim. Kush do të qëtë jetë edhe që kjo dhuna në gra e në familje, ditë për ditë po shumohet, nuk po pakohet, po shumohet. Nuk e di ku po qëndrën kjo problem, nuk e di. Po, së mu e marën e me men këtë që ka po bëhet. Mirë po... A është problemi si, që fajtoret nuk po dënohen sa duhet, po ju fale dënimi? Pikrisht, po tisha unaj person, i cili jëm i lajmërum, o e kom rraf grun, ose e kom maltretu edhe më lajmërën gruja, unë jëm për dënim të meritum, të lutem. Po. Nese unë bojdhun familje, vetëm dënon prokurori, është policia, o gjyqësia. Pse? Po, sa ma shumë që po bojnë probleme, po vrasin, u vrajën Gjilan, aja vajza 28-meta, 22 vjeçare. Mm-hmm. Nuk morën masa, edhe dojnë me... Urna? Po, dëgjojmë shumë mirë, vazhda. E, do të thotë, u vra tjetra para dy dite me sopat mësusja. Aty duhet me marë masa zonjë. Po. Nuk ka. Jo, dhe hajtë se dhe tëtë kjo pare është në pytje. Ka pare, mund me regrun, mund me vragrun, me gjithë minë bark, më fanë shpreje, mund me maltretu e dhunën, edhe shkon rënë 28 orë edhe ershojnë. Nuk e kuptoj, që kjo është yma, më falë, gjithë ky korupcioni që paguhet edhe shohet, kriminelin duhet për ta denuar. Pa.
Po unën, në koft, unën qofsha ai person, ose vllai im, ose kushdo që tjetë duhet dhunusi të denohet edhe të merë denimin e merituar. Po si ku ti ndodhte, për shemëll ati gjyqtarit ose prekurorit, t'ja dhënant ose t'ja vranë të vajzin, që është kishte ai me vepru? Që të dorë në zemër? A ki qef me ta bënë dikush një tjeqe? Jo, po pse pja bënë dikuj një tjeqe? Të lutëm, dheri kur të shkoj kjo? Kjo, e për sërisë edhe njëherë, ditë e për ditë, po shumohen rastet, nuk po pakohen rastet, dheri sa nuk e merë një person, një denim të merituar, për shembull, unë e shkoj në shitore, ku ta dijonë aty, nura dikun, i vjedhe 10% cigare, i marë 5 mujë ditë burkë. Kurse aje vret njërin edhe mas 28 orëve e shonë liri. Që shë e thujnë kësajna? Qëka e thujnë kësajna? Klutëm, une pajtor e nëzonë atë policin, ka marë pasjush, aje i cili o shkuë ka marë atje, e ka qunë polici, edhe aje prekurori i cili e ka lëshun liri. Qaj është pajtori kryesor? Ato duhet të dënësh, qatë prekuror, se me prekurori e lëshaj, kjo shkoj e vrajti në bërë spitalit. Të lutëm. Po, falënderit shumë. Nëse në kom keq, njërisht ma thuj e ki pa drejt. Falënderit shumë për mendimin tuaj që edha, Dem. Urna. Falënderit shumë. Gjithashtu edhe ju i falënderit, fale lardit, apo folim e ta heq? Po folim ka njerë. Qa po thët? Mirë po thët, mirë, shumë mirë. Isha promë atje ofër e poshë me një blëndinë si ofërë o formë me folë me të thërë, dhash për më thëtë në isanë. Mirja pas ke bësë si a pas ke prishë të rezinë. Ja, ja, si a prishë atë rezinë, ditë. A, mirë shumë. Më balë zë pak humorë, po me të vërtetë, me të vërtetë në ka... Se i keni qepë të blëndinë atë ju, a bënë me ditë? Urna? Pse i keni qef blëndinat, blondet? Valoj, nuk e di, nuk boj me të reguë. Une, shiqo, pak boj humor, unë jëmë që 36 vjetë i boj në shkurt që ju martue, me që grunë teme, e asë nuk e di që shën blëndinat, a asë këto flotë zezat, asë kuqët, e kom që temen për e të e mirë, kem 4.000, që qërë 4.000 për a mesa i 5.000 për vjenë, e për kaluim shumë mirë. Mirë shumë. Nuk e di, nuk e di. Po. Edhe ty i shola, jurun zotit fëmit, se më ka të regu lardi sa fëmi i kini krejt, e ty e lardin e gjithë familin e juj, po vetëm njëm ka thonë lardi që mija këshin gojë ka dojnë. Qatë nësë më pëlqej? Që të lirësh me me thonë se s'pas ka thonë mirë. Ju kërkoj falje shumë, edhe më të vërtet jemi gjithë brengosën për rastin e promshit, mirë po prapë po e përsërisë. Falënderit shumë, Dem. Falënderit shumë, kalëm mirë. Duhet policia dhe prokuroria me marë masa ma rigoroze. Ju lutna, ju dëshëroj ditë në barë e të falë e lardit e gjithë i stokjanë vatje. Edhe asaj blondinë së pibojmë të falëa. Ja, ja, lutëm, ati bono shako, lutëm me se merën ofër zemrës, kërkoj të falë. Hajde të këtu të falë ati bashurë të stone, boni që ati përbu. Pandirë, këm pasë shëfë, me të vërtit, me dalë Zvicërë, mu taku me tonë, po nësë pëmë premëton kua, nuk jëmë, qësë me thonën, i kom të tërbinë. O, në Gjermani e ki, në Gjermani. Në Gjermani është luar, di Mynhen që të. A në Gjermani kua ka unë, ty me ndu në Zvicër? Ja, në Gjermani në Mynhen e ki. Po, e? Sa ka bënek? A të foljim tani, masa ne, thyrë luar din vete. Okej, po s'kom në vërtina. Që që të thyrë, veç mas programit. O, okej, okej. Ajde, tungë të mirë veç, demo. Falënderit, kalani mirë, qa, qa. Ajde, kalani mirë edhe te.
Sa ka me najt, s'po di as unë sa ka me najt, as po di as ka me thonë. Ej, është ora 12:34 dhe i kemi sa linja mujnë me konë që aty të pritë regjia. Hajde se po shkojmë dej në ora 1, dojmë i majtë linja telefonike. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Malis Gashi prej Innsbruckit. Malit, qëroj të jeni mirë sot. Falënderit, po po mirë, që ti bësh jeta i ka ardita këto prej peci, dhe herë mirë, herë keqë, herë ma dëpt, herë ma mirë, që shtu të e kalu, dhe s'ki s'ka i bënë. Nuk është interesant më konë edhe krejtë mirë. Jo, se pau, si kërru ka pak, nuk është mirë. Asë njerë nga netë mos përbalëm me diqka të keqë e trishtushme. Mos e te i kalojmë, mos ta te i kalojmë. Po. Edhe të miren, edhe të keqen, unë e thamë nuk është mirë fort mi të i kalu se nuk mund mi afgjet venin të një. Po. Malit, raste të ndjeshme, të dhimshme, makabre, shumë qka tjetër pëndodhe në vendin tonë. Mirë po, ku që ndronë si pas teja i defekti institucional që po vazhdojnë të kemi kjo që mu mas shumë të pëmbrengos, vrasës që kanë procedura penale, që kanë padi penale në për institucionet gjysore dhe jetojnë jetën e lirë njëjtë si kurse na që se kemi asë një. Mendimi është që me qalu për qalojnë në gjdo halk të shëqërisë. Të janisë prej spashtmit e të mërim deri te organet matë nalta të shtetit. E para është të qalu shëqënia. Për një është sy për mendimin tim, se ne i dhajmë shumë ven një dhune të qfrenume. Edhe komentojmë njëra matë ndryshmet, kurse nuk e gjykojmë me atë aftësin e vetë individit që mos me te kalu nësë njënën anë. Kur thëmë nësë njënën anë, është në pytjet e dy gjinitë. Ne ose i bëjmë shumë agresiv i lamë mashkujt, e shumë pa fajtor femnat, ose i lamë shumë fajtor e femnat, e kurse si mashkujt. Kjo është një defekt i shoqërisë. Për arsye se e kem humbë atë orientimin njerëzor. Unë jam shumë i prekur me rastin në fjalë mram që ndodhi, edhe me raste tjera fatkeqësisht, që në kanë dozë që mështë i përmenëm, se s'kem nevoj, por ne pidham një hapsin ad hoc, trastit. Nuk u dzojmë trastit, ne duhet me hinë analiza për çka përna vinë këto. Po. Edhe analiza jam është, ne në shëshni shumë pak bisedojmë për njerëzimin, për me ka njerëz, mos jelë si njerëz, të kulturum, të edukum. E dyta, ne organet tona, në rastin konkret për flasë, që fse ka qenë para 3 mujve apo 4, i lajmru më rasti, a i rast të duhet mu evitu, mirë po organet nuk janë nivel. Nuk janë nivel. Po thojnë kanë qita në alfabeta, është shumë e vërtet në dështa, une nuk e mendoj. Por është edhe një problem tjetër, kur ne që ka njim, që farë fjallë shë njim në parlamentin tërë, pa dalim prej vitit 2000, e dektin ditën e sodit, atër që ka kërkojmë na prej populatës përgjithshme, që ka kërkojmë, kur ajë njim gjdo fjallë që është e mundshme më tha, e që nuk është etike, e njim në parlament prej deputetve tërë. Ashtë kjo aja mos kultura jonë, mos njerëzimi jonë. Dhe normal që i kem këto vështërsi. Normal që i kem këto vështërsi. Se në gjdo shtetë dë botës, ka dhunë, ka keqë përdorime, kretë, janë të mundshme, por janë nën kontrolën e shtetit që nuk mund me ndodhë. Mrena javës më të bënë 2-3 vrasje. Ju lutëm.
Por, mos t'i fajsojmë vetëm një në anë. Jem dy anë t'jem t'u e kesh përdorë mirësi në një anë i tjetërit, Ardita. Jem t'u e kesh përdorë mirësi, po e thëmë prej asë dhe në zhë, pa dalim. Jem t'u e kesh përdorë, butësin, mirësin, kulturën. Unë e këtu e kam problemin. Unë si maliqë këtu e kam problem që skudzojmë me i kesh përdor, por duhet t'i dim si qeshtje njerëzore që duhet t'i veprojmë. Po, po. E jo t'a bojmë që është ma i ligë, apo është ma i fort. Ska njerit fort, a ska njerit ligë. Po, faleminderit shumë, Malik. Gjithë jem të fort, gjithë jem të ligë, për t'a përdorum anën njerëzore, anën njerëzore. Po. Deri sa, më falë shkurt, deri sa ne i gjykojmë a priori, ne keme gabu. Unë ju përshëndes, ju urej sukses, inshallah dash zoti për kësë gjanësh, nuk flasu ma, edhe nuk mirë me këto, po vetë disohëm edhe i përmisojmë kushtet tona familjare, shëqnore edhe shtetnore. Se këto që tu fillojmë, prej familjes, derin fond të shteti. Urej, ti përmisojmë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, kalofshi mirë. Gjithashtu përshëndetje edhe nga ne. Është Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut, KMDLN, që ka reaguar pas vrasjes së një gruaje shtatzënë në ginekologji, duke thënë se kjo është pasojë drejtë për drejtë e dështimit të mekanizmave mbrojtës të shtetit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita. Edhe për juve, kush na përshëndet? Ai Nilios. Jo, as pak. Nga Vushtria. Po, kush na përshëndet? Rasimi nga Vushtria. Rasim, cili është mendimi juaj? A ka dështuar shteti në mekanizmat mbrojtës që duhet i ketë prioritet? Mendimi jam është kështu. Ligji nuk funksionon qysh duhet. Po? Gjykata është fajtore, për se cilin rast gjykata është fajtore. Po më dëgjoni, lutem? Po, shumë mirë, veç nuk po du me të ndërprej. Gjykata është fajtore. Po, mere. Gjykata kemi shumë raste, si që dini ju ma mirë se unë, i dini. E vret vajzën atje, e vret atjetrin, i vret fmin edhe gruen edhe ik e del në tjetër shtetë. Gjykata i merri mand 2-3 muaj gjithë edhe i lejon. Se është në pyetje parja. Aty në sumë jafton një rrugë, sa kanë pas një rrugë 3.000 euro, po dënë me pas ma shumë pare. Ta jënë të pregraditën që të bujnë të fene, ta e regullojnë terenin mes në njetë gjykatëve dhe avukatëve mbrojtë. Pastaj e kryen këtë rast kështu. Kjo është makabër që ka ndodhë djeve para disa dite në atë arsimtaren. Po, po. Edhe këta i lejojnë, si ku në rastja asajna gruës plakës murën atje ku konë domin e plezhve. Po. I kanë leju ato vajzat, i kanë leju e sëdjen të lira ato. Këtu është vetëm ligji edhe gjykata i ka krejt fajet, kërkush nuk i ka fajet. Faleminderit shumë, Rasim. Faleminderit shumë për telefonatën. Lutem, mos më mbyll, lutem, mos më mbyll. Jo, s'po e mbyll, unë pa më thon ti. Vetëm një dy fjalë, lutem. Po. Por si ti ligji edhe gjykata ti dënon te mekanizmet vjet. Po. Ti mos ta shohin dritën edhe diellin. 20 vite, kur dela e pe atyhit, mu plak, mus me mujt me hec. Po. Apo më digjon? Po, po. Aja tere këkishin po kret popli tjetë që ato sene nuk duhet me i bon. Po gjykata e lëshën me paro. Si ku në ndeshet për shamu si jonë, si po egzistojnë. Po bohet desha, bohet lëmë e bënd edhe mas mërëmi gjykata shkën e lëshën. Nuk e denën. Duhet me denue, gjithë qysh duhet me denue. Po këtu nuk i denën se gjykata është vetëm për pare, ajo më punon për pare.
edhe s'janin për tjera cene. A gjykatësin, ato që ka pasë ndurë me veprat e ma pashma, ato duhet me kapë edhe me shtinë burgë. Se policia nuk ka faj, se policia së në gjykonë, policia ka për detyrë me shku me kapë, me arrestue, ja dëzën gjykatësit. Edhe gjykatësit duhet merët me atë rasë, jo policia. Se policia jo në shumë e mirë. Faleminderit shumë, Rasim, jemi në përfundim të programit, ju lutem mos e zgjasni. Hajde, kalofshi mirë, çdo të mirë. Faleminderit shumë. Ishim me Rasimin që dha edhe mendimin e tij. Do të marrim edhe një dy linja? Nëse mundesh merr na çat linje. E, sigurisht, derisa të kemi edhe një dy linja të fundit, do të shkojmë edhe për një informacion tjetër, me një informacion tjetër, që është kryetari Aleancës për Armirinë e Kosovës Ramush Haradinaj, që ka fajsuar kryeministrin Albin Kurti për rastin e rënë që ndodhi dje në Prishtinë. Në një postim në Facebook, Haradinaj ka shkruar se Kurti është shëndruar në bashkë pjesëmarrës në krimet makabre që po ndodhin përdit. Kjo pasi që, siç ka thënë ai kryeministri, e ka defunksionalizuar sistemin e drejtësisë në shtet duke i përgjysmuar pagat të gjyqtarëve e prokurorëve. Ka poshtruar policët, i ka lënë të leckosur e paga mizerie, i ka detyruar mjekët të braktisin punën në vendin sepse nuk mund të jetojnë nga puna e tyre. Ka rrezikuar funksionalitetin sistemi shkollor duke i shtyrë mësuesit të hyjnë në grevë dhe më shumë se një muaj dhe vendri ka shëndruar një gogol të komunitetit ndërkombëtar. Hajde Ramush, hajde. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Domnule prej Hanonde. Përshëndetje edhe për juve. Si jeni? Si po kaloni? Përshëndetje. Mirë, ju si jeni? Po thirrni për herëtor, po thirrni nga Holanda. Doni apo? Po. Dan, cili është mendimi juaj për këtë temë që e kemi ditën e sotme? Qëre se kësi sa në shkohë katë shkojsh. Po. Apo kuptar. Po këtu problemi është tjetër kontosh. Këtu problemi është prokuroria. Se tash kur e kanë ditë prokuroria që a ju koni dhomë shumë, e kanë shumë për shumë, në brojtit liris, ato nuk u duhë me shumë. E për që të arsye se as i kofohet qeveria, as policia, policia ka morë për rostin e kohë kjo prokuroria që është gjykota para burgimi që e vendosë, për shumë mbrojtë e liris, apo me lonë, se këma me thonë që e, këta jenë fajtur, se tash kur këthejnë anë me një ras se kemi familje, para 4 mujve e ka rejë burri vetë grunë, e i ka rao me pushkë, e ja kanë gjithë pushken, kanë ajtë një mujtë ditë para burgim, e kanë liru e brojtit liris, e masanej a i ka kërcnu vlohën e sojnë, e ka desh me rej, e qëto në pytje krejtë problemi gjykota, krejtë të jenë problemi qëto gjykota, se s'ka lidi kushtë me qeveri që e njëva një ma hajërë, se tha jo qeveria ka bo... Jo, qeveria është në detyrë që ma pak se 2 vjetë nuk mundet me njerë e mi shkarku tonë gjykatëse, sepse s'ka atë kompetencë nuk e ka. Jo, mi shkarku, po ata vetë duhet me dhonë për shemëll për gjegje për këtë puna. Po këtë që ai që ka dhonë brojtet liris, ai duhet me dhonë për gjegje në kohë këtë punë. Unë për t'i shakonë Valentina, unë kësha dhonë dërheqje. Se dhe me thonë e këmë ditë, që mund me ndodhë dhe i të keqja, se nuk është ve një rast që ndodhë Kosovë, po dodhën këse rase shumë, që ka dhoha ma herëzën familje që ka ndodhë, pa e mbrojtit liris. Po këtu, që është pytja këtu se dhe kësaj dhe kohë këse rase që ndodhë në sene, po nëse është i rezikë shumë, gjyqi nuk e lehen në mbrojtit liris, ato nëse është shumë i rezikë shumë, nëse e shuhin, ose për shemëllu ka gjithë ormja, e lëshuhet mrena një mujt dite, pa aleje, këtu nuk e lëshuhin, ashtu se ta friguen që mune në bonë, e policia s'ka me këtë punë, se une njëve dhe djenë debat, këtë më shkoja që ka fulle Albin Kurti, po vajtën, po, ja i vajtë me hi e pat kryeministri që fulli, këtë, se këmë lezu deklaratën e ti që ka fullaj, e nuk është të thonë në mjë gjuhë Albinit, apo Atina, apo Këtina, se këtu fojët si ka kërkush pos atë që kanë lënë brojtit liris. Po. E, tash kur të këthejmi në amenion, unë e posha atë që fulli e qeveria. Jo, bre, jo, se
Ky dje ka fol kurti me një fjalë shumë të mirë, dhëshme, këta theshin kurti pe vajtër, po edhe ministri i Holandës, kur do si rosti, do besakojnë, janë i dolin latë, kur njën si rosti dolin. Qatët kjo analisa të edhe në po vajtan, po i kohije me vajtu ministrit apo presidentes në kitë rast. Unë nuk isha këtë arsye, problemi është krejtë të na. Nuk është kërkun problemi krejtë të na, është që i thëjë një silët një fjallë, është të na, e tash nuk për i gjuna kërkun asë një qeveria, asë për dëkës, asë le dëkës, se s'kanë këtë lidhe me bone, kur gjë me të punë, dhe më thonë qeverit. E që ka zëva të rastin, e ka rejë, e ka shku në spitali, e ka ro me pushë për maskreje, e kanë gjetë armën policia, kanë e një mujtë para burgem, e kanë shumë mbrojtje të liris, u dolë masanena ka desh me mirë vlahën e sajna, e halon mbrojtje të liris. Ta shpo kushë problemi këto? Problemi është gjyqtaria, sa ta do të shuin që njëri rëzikë shumë, atë nuk mujtë me lonë mbrojtje të liris, për që të janë që të probleme po Falënderit unë, shumë, që para Dan. ty. Falënderit edhe për ju ashtu, kalofshi mirë. Falënderit shumë për telefonatën, ju mirpresim edhe herë të tjera. Tum-tum. Ishim me Donin nga Holanda, edhe telefonatën e fundit për ditën e sotme, ti rrëmbullaksojmë 25 linja të marra për gjatë këti programi. E kemi edhe Gjykatën themelore në Ferizaj, që duke vepruar në bazë të kërkesës së zyres për mbrojtje në viktimave në Ferizaj me datë 13/9/2022, ka lëshuar akt vendim për mbrojtje, për urdhër mbrojtje, i cili ka qenë në fuqi deri me datën 13/3/2023. Ky urdhër i është dorëzuar Qendrës për Punë Sociale në Lipjan dhe Policisë së Kosovës, stacionit policor në Lipjan dhe në bazë të këtij vendimi, kompetent për zbatimin e urdhërit mbrojtjes ka qenë Policia e Kosovës. Pra, është të sqaruar edhe gjykata themelore që i ka lënë fajet të Policia e Kosovës që është dasht me zbatu urdhërin për mbrojtje. Alo, përshëndetje. Do të presim, do të kem pak durim sa të morim që ato që po thunë njësa shumë herë ka thirë. E kemi apo nuk e kemi linjën? Derisa të marim linjën, shkojmë dhe me një informacion që ka të bëjë me ambasadorin e Serbisë në Washington, Marko Gjuric, që ka publikuar në Twitter fotografi të shëtit të një shëtitje të ti në Washington me zëvendës dhime sekretarin Amerikan të shtetit Gabriel Escobar Gjuric, shkroj se kohën e lirë e kaloj me zyrtarin e lartë Amerikan. Ndryshe nga moti ligë, perspektiva e marrëdhënieve bilaterale SBA Serbi janë të ndryshme dhe premtuese, ka shkruar kështu Gjuric. Sot shijova orë diskutime shfrymëzuese mbi marrëdhëniet ndërmjet Serbisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëpër peizazhin vjeshtor të Washington DC në shoqërinë e mirë të Gabriel Escobar. Ndryshe nga moti i ligë, perspektiva e marrëdhënieve bilaterale është e ndryshme dhe premtuese, ka shkruar Gjuric. Alo, përshëndetje. Po na përshëndetje. Lidhjet e mira. Edhe për juve, kush na përshëndet? Durak Sëmëllari ka Suedia. Durak, si jeni, si po galoni? Mirë ju, faleminderit se juve si ka një andej. Mirë, faleminderit. Cili është mendimi juaj për sistemin e drejtësisë në vendin tonë në Kosovë? Më tonë, valla, drejtësia të na thuja që hiqë, se kom pa probleme me ta, që 10 vjetë kom probleme me ta së datit. Nuk kanë me mësë pate një ofci, zotit rujt, pate një ofci puna mirë, unë jam kundra, unë kom një ofci, po së vëdu dha me një ofci, unë vëdu me leta nërmoni, unë mësu se a që jetë i ashe 50 vjetë, unë mësu dha, qka është e vërteta, pa guje, qka duhet, me bolë, është të na kretë është, më thonë, kë grumë që e shkoj kjo vazja që ju bonë
pjallojnë qeveria, që ako qeveria, ti kanë fajnë gjysëtorët, a besaj asë milicia nuk i kanë fajnë, i ka prokurorët, gjysëtia, drejtësia i ka masë shumë t'i fajnë. Po. Që ndodhë në të sandër. A është kjo një farloj klime instaluar tashë sa vite në Kosovë? Besoj krejt që atë prokurorët me ata, një ishtë krejt që ju bjenë dorë, ishtë krejt i mësë pa qlek e hangër në ata. Unë ka në rastit 2-3 vetë në pej, që ka ju në vinë nga peja, jetë e jeshe 50 vjetë. Kara rast e mi që pare për tujit, që më bëjke 5.000 durat së konë bo, i ka ardhë deni me pagu, tha duna me pagu, i këmë që, edhe mu i më edhe i besoj që se ka bo, po ma kitash, unë me mene temi këmë besu, po kërë i këmë pasanët e mija, kërë më maru shpi, kanë ditë dokumenta, më ka bon dokumenta, që shkë më kanë grejshat, hera tje, hera tje, hera tje, kërë gruja ma boni t'i shka, t'i shka, t'a pishesin, t'a dhe pilit, t'a shumërë, t'a që t'u këmblin, që t'u të muan. Po, pëllëshumë për telefonatën, ju lutëm jeni në televizion, nuk jeni t'u folë në kafe. Pëllëshumë, urejt kesh një ditë të mirë të këtëm. Ishë me Durakun që e falenderojmë me shikusin të në fundit. Duhet të keni kujdes pak në gjuhën që e përdarë një lutëm. Jeni të folë në televizion, nuk jeni të folë me smiqësh. Mështë është Zulfi Ademi aj? Ajde edhe Zulfin do e marim për fund. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Ardi Pam. Edhe për juve Zulfi. Përshëndetje, ju përshëndet, juve në studio atje. Si dukut në kametën, hapën, kametën, kjo. Po? Vesh pak, Ardita, të lutem. Shumë mirë po dhe gjojme, Zulfi. Jo, Ardita, merëm një dhe një, ju lutem. Shumë mirë po dhe gjojme, Zulfi. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje, unë do të prononcojmë. Dhe të kyjë që më dikun ka mesi i programit, po për disa një dy termine i pata dhe ja që më ashtynë, po me gjithë atë e rrita këtu të kyqem, do të baj publike se do të duhet të mirën vesh me Luardin, Luardin si që dini krejt edhe mishte i Stoku Qarnir dhe këtë shikus dhe audienta, gjindet në Mynhen, atje, po me gjitha gjas, do të kthehet këtu, edhe do të marrë pjesë në manifestimin qendrorit, që me do të marrë për ndërë të testave të nëndorit, të shtunë në nëmbramje. Po. Ta krymë edhe që këtë termin, jemi marrën vesh, po nuk e kemi saksua koma ditën, andaj i fëtoj të gjithë, me ishte i Stoku Qarnir, shqiptarë gjithë ka janë që të na përkrojë, pojmë edhe njëherë në këtë turnejëm që do të bojmë në përzitër. Me takime, me bisteda, me të gjitha, por edhe me pjesëmarjen të bimin qendror. Edhe është e ditur se krye parlamentari Glau Konjusa do tjetë këto, dhe me gjitha gjithë Luardi atë të bimë manifestim për mes një Stoku Qarnir do të transmitoj edhe drejt për drejt. Do shta me sekuencët shputun, po me sigurit do të mare pjesë edhe në këtë takim. A, sa mirë. Ardita, une nuk umë të kontaktu akoma sot me Luardin, përshka këtë emisionit. Nuk umë do shta pengoj gjatë emisionit, se e di që i numri është në zonën. Po do të marë kontaktë dhe do të menagjojmë, do të aranjojmë edhe njëherë këthimin e Luardin deri në tyri, pasan dhe i vazhdojmë me rrugën. Ko shte jeni dhe akord, une ju përshëndes gjithve. Mirë shumë, atëherë sigurisht duhet të caktoni datat, vend takimet, orën e shumë tjera. Po, Ardita, se më ka të reguën edhe Luardi, se dikon në tjarë ka një termin, do kësa me gjashtin duhet më kësy pa tjetër në Kosovë, nuk e di ju në nuk e kompyt për qka, po a i di punë të veta, po gjithësësit në patëm dëshirë që i Stoku Qarnir të boj pjesë atë, dhe transmitoj qatë të bimë qëndruar që e kemi këtu për dhe të nëndori, si shtë që të e ka. Asa mirë, fajnderi shumë Zulfi për informacionin që va dhe gjithë shikuzve. Po, për të nështë e në mesmeti, po dhe shikuz të kemi dhjetë se Luardi këtë edhe njerë dhe do të marrë pjesë. Po, fajnderi shumë përshëndasë të rojë zëtë mirë, të më të. Ishim edhe me Zulfiun, e përshëndesim atë Sejdi Beqirin, Bukurie Plakiqi,
Isuf thoa që Liliana Hoxha nu i gashi se bas pa i ajet vokshi, Man Sulejmanin, Drini Bar, Sabrije Krasniqi, Shani Bajramaj, Valbona Migazi, Besim Arifaj, Shaban Bytyqi, Naim Kadriu, Javier, Shaban Stolaj, Majun, Agi Majuni, Banije Jairi Laqin, Gjevdet Osaj, Përshëndetje për Safete Selmanin, Hana Lumin, kemi Raz Sherifin, Nadije Bajramin, Shkurte Gashi, Jakub Canin. Përshëndetje për shumë shikus që i kemi këtu, Valbona Karaqen, Halil Shalen, Amir Kurtisin, Agim Bytyqin, Halitin, Mitro, e i kemi dikon rreth 245 shikus live në këtë përfundim të programit. E une ju përshëndes edhe gjithë juve që jeni duke na parë përmes ekraneve televizive, kudo që jeni dhe çdo shqiptar që është bashkë me televizionin Istogu Channel çdo ditë këtu në programin e mëngjesit, por edhe gjatë gjithë ditës sa ka programacion televizionin Istogu Channel. Isuf tha që i thot nuk i frigohem erës me poezinë e ti. Ka shumë kohë që luftoj me të, por nuk i frigohem erës. Ajo me hedh në një krah, ngrihem shpejt e shpejt në krahun tjetër. Me hodh në një gjuh, ngrihem shpejt në gjurin tjetër. Me hodhi tek lisi dhe përqafova atë. Unë gjita të degët e ti dhe mu duk se isha i sigurt. Me shpeto o lisi im, e shes se qka me punon era, ajo don të me rëmbej. Mu duk se i erdi keq dhe lishoj një zë. Mbahu nga rënje sepse ato smi lekundi do të era, e degët nuk i kam të sigurta. Ndëgjova këshillën e lisi gjigant, rënjët e ti ishin tepër të fuqishme, jo era, po as makinerit ma të fuqishme nuk mund të ja lëkundin do të rënjët. U afrova rënjëve mora ngrocin e tyre dhe shpëtova. Disa degu dëmtuan, por edhe lisi shpëtoj. Amo i erveriu, ti si e lbore, si e lshion, por nuk shtyët do të me djelin, se do të mund dhe ke për të thyër, sepse djeli ka dhe hënën dhe yjet, e ata janë të pafundëm. Duan pache e qëtësi, e ty do të hedhin në dri. 25.11.2022 e shkruar edhe poezia. Faleminderit shumë Isuf Thoaqi, faleminderit shumë gjithë shikuesve që ishit bashkë me neve, faleminderit shumë për gjithë atyre që kontribuojnë parashtër për televizionin Istogu Channel, dhe ju ftoj edhe shumë nga ju të tjerë të cilët keni mundësi që të kontribuoni për mediumin Istogu Channel. Duke ditur se ky program, ky medium është vetëm mbi forca tona i ndërtuar. Faleminderit shumë edhe sponsorëve të cilët i kemi e që spotet publicitare do t'i ndiqni në vazhdim, sigurisht të gjitha spotet publicitare një nga një do të jenë të shfaqura në ekranin tuaj televizor. Duke e dëshiruar të kaloni një ditë të mirë, ne do të ritakohem në programet e radhës. E deri atëherë, mirëmbeqit.